Economy, informatik, teknologi, arkitektur, ingjineri, mjekësi, media, design, juridik, politik, agrikultur, bioteknologi, muzik, art. Të gjitha janë në UBT. Fakulteti i mirë ndikon në të ardhmen. Të bëhemi inovator, të bëhemi lider. Çfarë dua të studioj? Çfarë dua të punoj? Mjekësia mund të shpëtojë miliona jetë e të parandaloj shumë sëmundje. Ka mjaft inxhinier? A kemi nevojë për më shumë? Ta që dëshirojnë që kenë sukses në karrierë, ne jemi këtu për ju. Dizajni i mirë dallohet. Dizajni i mirë është ai që duket mirë dhe funksionon. Bota nuk ka qenë kurrë më komplekse. Virtual reality është ardhmja në edukim. Nëse studioni në UBT do të gjeni punë. Diplomat tona njihen brenda dhe jashtë vendit. Studio dhe puno për të mirën tënde dhe të vendit. Studio në UBT. Përshëndetje të gjithëve, më lejoni që të në emën të imë personal dhe në emën të UBT-s t'ju përshëndes dhe t'ju dëshiroj mirë se ardhje në konferencën e radhës të organizuar në formë online nga UBT. Si që bjeni tani të informum, UBT ka marrë disa iniciativa që të organizoj debate, forume, konferenca në formë të konsultimeve me ekspertët e vetë, profesorët, po edhe me institucionet tjera rrëth temave që lidhen me temat aktuale të përbëdhëshme, në këtë rast me fokus ma shumë edhe të pjesa e pandemis, koronavirusit, COVID-19, me cëdhe ne të para shumë jemi të influencum, apo jemi të ndikum me shumë arsye, me shumë transferime, me izolime, me ndryshimet e qasës qytetit, të shkollës, universitetit, të jetës sonë. Në këtë rast ne, si universitet, kemi shumë nevoj që të reflektojmë edhe të mundohemi që përveç që t'ju ofrojmë informacioni ma shumë studentëve tonë, stafit jetër, natyresht edhe publikut me temat që janë, me rëndësi me ndoj. Para dy dite ne kemi folë ma shumë në aspektin e dhënjes së këshillave, në aspektin e temi mjekso, kemi zhjetë disa profesor tonë që të kanë folë për temat e ndryshme rekomandime me një qasje sistemore. Sot kemi zhjetër një temë që të flasim me profesor të nderum, profesor Eshin Eglantina Kraja, profesor Hyser Rizanin, profesor Mergim Mestanet, profesor Mufael Saliaj, që vinë kryesisht nga fakulteti shkencë dhe të ushimit, por edhe teknologjisë dhe shëndetit publik, që të flasim paka shumë me fokus të pjesa e ushqimit. Ushqimit, aspektet që lidhe në aspektin e furnizimit, standarteve, higjienës, ndikimit dhe ndoshta edhe fokusin të kemi të pjesa e momente që përkallojmë këtë pandemi. Ndoshta, duke shku pak me radhëzë, ja kisha dhe në spari fjallën profesorit Hyser Rizani, që të në jep disa mendime, ose të tjep një loj, ose të reflektoj të pjesa e aspektit mikrobiologik në aspektit mikroorganizma dhe ndëllidhes me firuse. Profesor, fjallë është e jodhë. Falënderit të rektor, të ndëruar kolegë, në situatën e për të cilën po kalon vendi, dhe mësë është aje që ne të organizojmë konferenca dhe të japim rekomendime për opinionin e gjërë. Ne bashkarisht me kolegët dhe me ju, rektor, po mundohemi me dhonë ato aspektin tonë shkencor konkluzionet. Ne do të flasim pak konkretisht për mikroorganizmat. E dim që ndryshe i quajmë në aspektin shkencor edhe si mikrogjallëjsa,
gjallesa të cilët në fakt janë të padukshme dhe janë me një përhapshmëri mjaft madhe në planetin tëm. Ato mund t'i gjem kudo, ka kalojmë në natyrë, duke filluar me tokën, ajrin, ushqimin, trupin e kafshëve, por edhe vetë trupin e njeriut, sepse këtu janë faktorë, këtu janë kushtet kryesore në për të cilat organizmat e gjallë përmbajnë substanca ushqimore, përmbajnë lakështinë, kanë temperaturën konstante për rritjen dhe zhvillimin normal të mikroorganizmat. E kuptojmë ndarjen e aspektit mikrobiologjik të mikroorganizmat, i kemi në këtë kohën momentale, kur po flasim për COVID-19, që koronavirusin apo virusin dhe që më thjesht, e kuptojmë që në grup të mikroorganizmave hynë, në aspektin shkencor klasifikohen në 6 grupe, ndërsa në planet në botën e gjallë janë 6-5-3. Po ne do të përmendim disa për e këtyre mikroorganizma për shkak diversitetit madhë që janë, përmendim një ofim si protozoat, janë kërpurdhët, një qelizore, pastaj kemi algat, bakterit dhe fokusi që do tjetë për virusin. Dallimi i mikroorganizmave me organizmat e tjerë, për shembull me organizmat e që kanë një nivel më të lartë ndërtimit qelizor është për shkak këtë përbërjes qelizore. Në që se flasim për virusin, konkretisht mendojmë që virusi është organizma celular, dhe më thonë nuk e ka arrit ndërtimin e nivellit qelizor. Kur nuk e ka ndërtimin e nivellit qelizor, përbëhet nga dy komponente, ato dy komponente janë një mbështjellës proteinik dhe materiali genetik që involvohet. Kategori tjetër hynë në gronë kodër të mikroorganizmave janë edhe prokaryotët, që realisht hynë bakterit dhe olga glutë gjelbër se që janë bakterit që e quim ne, dhe ato nuk kanë ndërtim qelizor, kanë material genetik, por ju të ndërtum në bërthom, të thëmë në thjesht, në termin e thjesht. Dhe grupi i tret, i këtyre mikroorganizmave janë e eukaryotët, ashtu po parashohen për protozoat dhe këpurdha. Aja që ka, kanë të përbash këto mikroorganizma, kanë përbërjen kimike dhe fizike të tyre, me qelizat e tjera që kanë ndërtim më të lartë qelizor. Kur flasë kanë përbërjen kimike, mendoj që kanë shumicën e materjeve që i përdorim për zhvillimin e aktivitetet të tyre. Aja që ka ne sot dhe kemë besoj gjatë kësoj, dhe të flasë më shumë për fokusin rrëth virusit, e dim që virusi është një parazit e quim brenda qelizor ose intracelular, i cili parazitan vetëm në ndrëndësit e qelizë, nësa momentet që deri jashtë të qelizës konsiderohet në gjendje të vdekur apo gjendje latente, të nuk mundet me zhvillu aktivitetin. Dhe i dalimi tjetër që ka është me organizmat e tjerë të këta të këvirusit, është ju mungon mënyra e shumimit, dhe me thonë nuk janë të varur në grej organizmave të tjerë. Dhe me thonë ata kanë mundësi të shumohen vetën pasi që të inkorporohen në kodër qelizës. E dim për shemblë virusi COVID-19 që hynë kodër të grupit virusve që përmbojnë material genetik RNN dhe mënyra e shumimit këtyre organizmave është që mikroorganizma është sepse gjatë procesit të riprodhimin basi që të futet mranda në organizm, atëherë do a i involvohet në materialin genetik dhe aja që po rekomendojnë organizata botërore e shëndetit publik apo institutit kombëtar e shëndetit publik është për arsye që nuk po dihet simptomatologjia e tij dhe nuk po vrejet më njerë deri sa virusi të inkorporohet në kodër këti materiali genetik, deri sa ta shumaj vetë vetën, deri sa të rritet në një mos modhe dhe në fazat e fundit vjen deri dhe shfaqja simptomatologjisë klinike që janë këtë pjesë. Por, kur jemi të kjo mikroorganizmat në përgjësi, atëherë ne duhet kemi parasysh që flitet edhe në organizmin tonë që na kemi një flërë mikrobiale, normalin që fëse flasim, por kur kalën masat e asoj jashtë normalis, atëherë kemi të bëjmë me shfaqjen e infekcionet. Dhe tash cilat mendoj për hapshmëria e këtyre mikroorganizmave në përgjithësi është përmes rrugëve të ndryshme, po përmendet përmes kontakt shmongja apelujve të vazhdimit që dhe ne apelujme në shmongjën e kontakte fizike, për shkak se organizmi jonë në qëfë se është infektu me një COVID-19 se pëzdojmë edhe trupat e tjerë të huj që inkorporohen një qelizë, atëherë e mujnë organizmin. Sepse metabolizmi i një organizmit, pa morë për asyshe i mikroorganizma apo organizmit në nivel të lartë qelizor,
prodhon energji, dhe ajo energji ta shfrytëzohet për me vazhdu kontinuitetin jetës ajo qeliz. Prandaj duke ditë që viruset në këtë pjesë janë të mbashmëri do mës me qelizën, prandaj apelimi është që mos kemi kontakt edhe mos ndalim në atë pjesë. Por nuk në kupton që tash gati thuaj se të gjitha mikroorganizmat më me çuditë kanë atë efektin e dëmshëm për marrë, po e dhoni dhon që realisht në aspektin shkencor i bëhet që domethënë total nga numri i përgjithshëm i mikroorganizmave 87% e mikroorganizmave kanë rrëp të dëbeshëm. 10% janë oportuniste që sillen edhe të dëmshme dhe të bishme, por ne tani jem të luftu me një 3% të mikroorganizmave patogen. Ta quim në kodër këti 3% që bëhë bërshi edhe kë COVID-19 që një cilin fakt neve nga bënd që t'jemi edhe të kujdesim i sa më shumë me qëllim që të mës nga vjen imuniteti sepse lidhet krejt me edhe me kushtet higjienës sanitare që i kemi parandë që në të krijuem dhe që përkërkohem vazhdimisht bëhet higjiena personale, pastaj edhe ushqimi i shëndetshëm. Por shpërhapja apo përhapja atyre mikroorganizmave është zakonisht ajri, dhe në ajri dini tash që kemi kontaktet janë frutat, janë perimet, është qumshti dhe produktet që janë në kontakt me ajrin që kemi mundësi të kontaminohemi, pastaj është uji dhe kontaktet fizike, dhe aja që lidhet konkretisht është me ushqimet. Dhe mendoj që këtu dhe të kemi kujdes tek përbërje atyrë, sepse në këtë situatë mikroorganizmi involvohet apo adaptohet në kodër të qelizës, pse thëm adaptohet se membronat e qelizës kanë receptorët, receptorët kanë natyrë proteinike, dhe do e mos virusi me onë të receptorëve të vetë që e njef drejt për drejt qelizën e njëriut edhe në këtë mënyrë dhe për tënë thuje se është një trup një gjajshë më këtë pjesë, deri sa ta gjënë atë citatën e përkasë për të sëmuat dhe të riprodhuat. Faleminderit, prof. Faleminderit, profesor Izer, faleminderit për këtë hyrje shumë të mirë edhe një lloj bazamente shumë të mirë për të vazhduar debatin edhe për shtu pyetje të relacionet që ekzistojnë mes virusëve, qelizave, energjisë, ushqimit, infeksionit, impaktit të ndryshëm që kemi në këtë rast. Edhe mendoj që pa humbur kohë kisha vazhduar të jap fjalën profesoreshës Eglantina Kraj, që të vazhdon me pjesën e saj rreth temës që po flasim. Mos harrojmë ndoshta me përmend që ne momentalisht jemi edhe live në pjesën e medjave sociale, po edhe në radion ton Campus, si quhet Radio Campus 100.7. Dhe i falenderoj gjithë ata që janë prezent dhe natyrisht janë të lirë edhe të bëjnë pyetje që ne mandeti bardhëm tek forcat e kësaj konference. Profesoresh, fjala është e juaja. Faleminderit rektor. Ju falenderoj shumë për ndërmarrjen që keni marrë si institucion për të ndihmuar sa do pak në luftën kundër pandemisë së COVID-19. Unë po dua të fokusohem më shumë në pjesën e mënyrës së të ushqyerit, për rëndësinë që ushqyerja ka në shëndetin tonë. Një dietë e ekuilibruar mirë e përmirëson cilësinë e jetës, ndërsa një dietë e dobët na çon në sëmundshmëri. Në fakt, infeksioni dhe keq ushqyerja janë shumë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Shumë studime kanë treguar që infeksionet të ndryshme ndikojnë në mënyrën qysh ne ushqehemi, por dhe keq ushqyerja ndikon për pranin e infeksionit në organizëm. Pra është një marrëdhënie midis infeksionit dhe keq ushqyerjes dhe imunitetit, që është një marrëdhënie që është tamam në një rreth vicios. Kudo që të kapesh, janë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Duke u nisur nga kjo, mund të themi që infeksioni përkeqëson keqëshqyerjen ose keqëshqyerja ul rezistencën ndaj infeksionit dhe kjo marrëdhënie quhet apo përshkruhet si sinergjizëm. E gjithë kjo marrëdhënie na bën që të kemi pastaj një imunitet të ulur, që në terma të thjeshta, po mundohem të flas thjesht për shkak të audiencës, të jemi më të qartë, përshkruhet si një gjendje e të qenurit të paprekur, ose duke u mbrojtur nga një sëmundje e caktuar nga prania e substancave të veçanta në gjak, që këto substanca të veçanta në gjak quhen antitrupa. Një individ që është i ushqyer mirë dhe që është i shëndetshëm ka një rrezik më të ulët ndaj infeksionit krahasuar me një individ tjetër i cili është i keq ushqyer.
Në disa raste, kequshqyrja e ka zvogluar prodhimin e antitrupave dhe për këtë arsye aftësia për luftimin e sëmundjeve është ulur duke e bërë individin më të prirur ndaj infeksionit. Është shumë e rëndësishme për shtatja dietike për të zvogëluar rezistencën ndaj infeksionit. Në fakt, nëse lidhemi këtu tek përshtatja dietike, sot jemi në një kohë pandemie dhe është e pamundur që të hyjmë në dietat e thella, por është shumë rezultati japin dietat e personalizuara të bazuara në testin e intolerancës ushqimore. Sepse duke ditur që çdo individ ka ADN specifike të vetën, asnjëri nuk e kemi ADN-n e njëjtë. Atëherë duke bërë testin e intolerancës ushqimore, ne dim të shmangim ato ushqime që janë të dëmshme për shëndetin e njeriut, dhe duke shmangur ato ushqime që janë të dëmshme për shëndetin tonë, sigurisht që kemi një ushqyerje më të shëndetshme individuale, dhe duke pasur një ushqyerje më të shëndetshme individuale, kemi të ushqyera mirë lëkurën, membranat, mukozat, të cilët janë portahyrëse nëpërmjet të cilave agjentët infektues hyjnë në organizmin e njeriut. Nëse lidhemi konkretisht me situatën aktuale në të cilën ne jemi, pra në fazën e pandemisë COVID-19, unë do të ndaja këtë proces të ushqyerit në dy faza. Do të ndaja në fazën e parë, në ushqyerin që njerëzit duhet të kenë gjatë periudhës që janë në karantinë, pra të gjithë po e dim që sot jemi të izoluar dhe jemi në karantinë, dhe në periudhën nëse një individ është infektuar nga COVID-19. Edhe pse nuk mund të themi që momentalisht ka statistikat të cilat mund të na tregojnë sakt se çfarë ne duhet të hamë, po kemi disa rekomandime duke u nisur nga duke u lidhur dhe me kolegun më përpara që ky është një infeksion virusal dhe kemi domethënë studime që kanë treguar se çfarë ne duhet të konsumojmë gjatë infeksioneve virusale, edhe pse s'kemi diçka specifike për COVID-in, edhe OBSH-ja ka ndërmarrë masa duke dhënë disa rekomandime për sa i përket periudhës pandemisë së COVID-19. Sigurisht që nëse flasim në fazën që jemi në karantinë apo jemi në izolim, gjithmonë duhet të jepet përparësi produkteve të freskëta, edhe pse bëhet thirrje për të mos dalë, edhe ndoshta qasja ndaj produkteve të freskëta nuk është aq shumë e mundur, por veçanërisht duhet të kemi parasysh që gjatë kësaj periudhe duhet të përdorim fruta dhe perime dhe produkte të qumshit, por jo me yndyrë të lartë, pra me një përqindje të ulët të yndyrës. Në pamundësi të përdorimit të frutave dhe perimeve të freskëta, mund të përdorim edhe fruta dhe perime të cilat mund të jenë të përpunuara ose të ngrira, por duhet të kemi domethënë parasysh që përparësi duhet u japim frutave dhe perimeve të freskëta. Është e di që të gjithë në këtë moment e jemi të frustruar nga izolimi shtëpiak, edhe ndonjëherë ndoshta po na mungojnë ato të dalat të cilat ne i bëjmë në ambjentet publike, por do kisha rekomanduar që të përdoret ushqimi i gatuar në shtëpi. Pra, sa më pak ushqime të gatshme apo të marra nga institucionet të cilat merren me përgatitjen e ushqimit, sepse nuk po fokusohem shumë, kolegët më vonë kanë me fol për mënyrën e transportimit të ushqimeve të gatshme, si duhet ato të jenë, por dhe duhet të kemi shumë kujdes me personin që ka për ta sjellë këtë ushqim në shtëpi dhe me kontaktin që do kemi me të, sepse po themi që sa më pak kontakt me personat e tjerë. Ajo çka doja të fokusohesha në këtë pikë është të kemi kujdes me masën ushqimore të cilën ne konsumojmë gjatë periudhës së karantinës apo gjatë periudhës së izolimit. Për sa i përket dietës apo mënyrës së të ushqyerit që kemi në ditët normale, që nuk jemi të izoluar, duhet të konsumojmë 40 kalori për kilogram pesh. Çdo individ duhet të marrë 40 kalori për kilogram pesh, këto të marra nga të gjitha grupet e makronutrientëve dhe sigurisht edhe me elementet mikronutrient. Rekomandoj që në periudhën që jemi të izoluar në shtëpi, që nuk kemi një aktivitet fizik si ditët e tjera, apo dhe një aktivitet mendor, të ulet sasia e kalorive. Nga 40 kalori për kilogram pesh, kisha rekomanduar të ulen në 30 kalori për kilogram pesh, për arsye që të mos kemi pastaj
fitim të obezitetit apo të mbipeshës, sepse këto pasaj bëhen probleme të tjera përsa i përket sëmundjeve kronike, që mund të them për hipertensionin apo për sëmundjet e sistemit kardiovaskular, sepse këtu diabeti duhet jemi shumë të vetëdijshëm që në këtë periudhë kemi edhe stresin, të cilin po e përjetojmë nga kjo lloj situate, dhe stresi është një indikator që i ndihmon sëmundjet kronike. Janë disa rekomandime nga OBSH-ja për kufizimin e kripës. Në ditët normale, një individ i rritur mund të konsumoj deri në 6 gram krip në ditë. Rekomandohet që në ditët e karantinës kjo krip të ulet, të jetë në 5 gram në ditë, pra 9-5 gram në ditë, sepse shumë studime kanë treguar që 50-75% e sëmundjeve, të cilat ju përkasin sëmundjeve kronike, vijnë nga përdorimi i tepërt i kripës, sidomos kur flasim për sëmundjet e sistemit kardiovaskular apo hipertensionin apo për sëmundjet që kapin nefropatite ndryshme. Një rekomandim tjetër është edhe ulja e konsumimit të sheqerit, dhe nëse duam të konsumojmë sheqer, është mirë që këtë sheqer ta marrim nëpërmjet frutave, atyre të freskta apo frutave të ngrira apo të konservuara në formën e lëngut, por jo të përdorim ëmbëlsira të cilat kanë një sasi të madhe të sheqerit. Duhet të kufizojmë përdorimin e yndyrës, edhe pse në ditët e përgjithshme ne mund të fitojmë 30% e energjive ditore nga përdorimi i yndyrnave. Rekomandohet që në periudhën e karantinës kjo të ulet, të jetë deri në 10%, dhe sigurisht këtu në duke pasur parasysh që duhet të marrim yndyrat e pangopura, jo yndyrat e ngopura, ato me bazë shtazore, por kryesisht të fokuzohemi në yndyrat me bazë bimore. Tek vaji i ullirit është një nga yndyrnat më të shëndetshme, ose tek vaji i kokosit, janë dy yndyra që kanë efekte anësore shumë të pakta krahasuar me yndyrnat e tjera, dhe preferohet që ushqimi të jetë një ushqim i përgatitur në avull, dhe të shmangemi sa më shumë produkteve të skarës apo produkteve të skuqura. Konsumimi i fibrave rekomandohet të jetë, do me thënë, pjesa më e madhe e ushqimeve të jenë fibra, për arsye sepse fibrat në japin mundësinë ngopjes dhe nuk në lejojnë që të konsumojmë sasitët e pruara të ushqimit, që mund të jenë kryesisht fibra të plota ose kokra të plota, ne i themi në dietologji, të jenë të tërshërës, mund të jenë makarona, orizi, mund të jetë kujona ose grur, por të pa përpunuar. Është mirë që gjatë kësaj periudhe të jemi të hidratuar, pra të pim ujë, kryesisht të fokusohemi te uji i qesmës nëse e dim që është i sigur, por në munges të ujit të qesmës që nuk kemi siguri, mund t'i përdorim ujërin e bler ose të paketuar. Kisha preferuar në shishet e qelqit, për arsye se shishet plastike kanë efekte apo kanë efekte kancerogjene për organizmin. Sa më pak plastik kisha rekomanduar në shtëpit e gjithë se cilit nga ne. Jo pijet e ëmbla, por mund të futim edhe pijet e freskta apo ato të cilat ne mund t'i bëjmë në shtëpi vetë. Të shmanget alkoli, një nga hipotezat që ka qarkulluar këto kohë në rrethet tona apo në miqtë tanë, ka qenë që alkoli mund të mbys virusin. Jo, absolutisht nuk rekomandohet të përdoret alkoli. Ata që e kanë të pamundur që të ndalojnë përdorimin e alkolit, duhet ta ulin sa më shumë të jetë e mundur. Përdorimi alkoolit dhe veçanërisht përdorimi i madh për i alkoolit dëmton aftësinë e trupit për të përballuar me sëmundjen infektive, por gjithashtu edhe duke pasur parasysh që është një substancë psikoaktive, duke pasur parasysh të qenurit brenda apo stresin të cilin ne po kalojmë, do jepte shumë dëmtime edhe në aspektin social, sepse e rrit ankthin, e rrit depresionin, e rrit frikën dhe panikun. Pra, përveç se ushqimeve të freskta, që konsumimi i tyre, sidomos ku flasim për fruta dhe perime, duhet jetë 400 gram në ditë ose 5 porcione, dhe rekomandohet që kryesisht të jenë perime jeshile, pra sa më shumë ngjyra të kemi në tavolinën tonë. Kisha preferuar të konsumojmë 3 herë në ditë perime dhe 2 herë fruta,
Frutat tash mund t'i përdorim edhe të ngrira. Një rëndësi të madhe ka përdorimi i fasuleve, qofshin ato të thata apo të konservuara. Kur them fasule, këtu përfshien qiqrat, thjerzat, do me thënë grupi i fasuleve për shkak të proteinave bimore që ato kanë dhe për shkak të vitaminave dhe mineraleve. Edhe drithrat me bazë nisejshte që janë orizi, makaronat integrale, tërshëra, kuinoa, drithrat të parafinuara, rënjët të nisejshte, që mund të ynë këtu patatet, patatja e ëmbël ose patatja e bardhë, pra të gjitha këto mund të përdoren gjatë periudhës së karantinës. Frutat e thata, arat apo farat, kanë një rëndësi të madhe me u përdor gjatë kësaj kohe, siç janë bajamet apo lajthit. Mund të përdoret veza, është një burim i shkëlqyer për marrjen e proteinave. Mund të përdoren perimet e konservuara në mungesë të perimeve të freskta, peshku për shkak dhe të përmbajtjes së omega 3-shit dhe është një yndyrë shumë e mirë që ndihmon edhe në menaxhimin e stresit në këtë situatë në të cilën ne po kalojmë. Qumshti, por jo qumshti me përqindje të lartë yndyre apo produktet e qumshit me përqindje të lartë yndyre, por qumësht edhe produktet e qumshit me përqindje të ulët. Për sa i përket fazës në të cilën janë të infektuar, pra kemi personat të cilët janë të infektuar, infekcioni pavarësisht sa i but ka efekte të dëmshme në statusin ushqyes. Pra statusi i të ushqyerit mund të krijoj apo mund të referohet një gjendje të shëndetit që një individ ndikohet nga përdorimi i lëndëve ushqyese. Ka shumë pyetje si ndikon infeksioni në përdorimin e ushqyesve dhe nga ana tjetër si ndikojnë në gjendjen shëndetësore. Një nga efektet e para nga prania e infeksionit kemi humbjen e oreksit. Pra personat të cilët janë të atakuar nga prania e infeksionit kanë një humbje të oreksit dhe si pasoj kjo e përdorimit të medikamenteve të ndryshme, edhe pse në rastin e pandemis në të cilën e jemi, zakonisht në sëmundjet infektive kemi përdorimin e antibiotikve, kur kemi shkaktar bakterial, por në pandemin në të cilën e jemi është pandemi virusale, nuk preferohet përdorimi antibiotikve, sepse dhe ata janë një shkaktar për zvoglimin apo për të kaluar në humbje të oreksit, dhe kjo mund të çojë pastaj në mungesë të lëndëve ushqyese. Qarkullojnë te ne praktika të ndryshme, të cilat besohet që thuhet që në rastet e infeksioneve duhet i shmangim disa produkte, kryesisht produktet e ngurta ose produktet e qumshit ose produktet e niseshtes. Në fakt nuk është ashtu, do me thënë shkencërisht këto nuk janë të vërtetuara. Në rastin e infeksionit kemi një ulje të përthithjes së zorëve. E dim që funksioni kryesor i zorëve është të tretë dhe të thithë dhe të shtyjë ushqimin përgjatë gjithë gjatësisë së tij. Kur kemi rastet e infeksionit, kemi rënje në thithjen e lëndëve ushqyese dhe kjo mund të çojë në zvogëlim deri në 40% pra të përthithjes së lëndëve ushqyese nga zora dhe sigurisht këtu kemi një problematik sepse kemi pastaj rënjen të përthithjes së vitaminës A që shkon nga 30 deri në 70%, prandaj që do duhet që në rastet e infeksionit të kemi ndoshta pak ushqime më shumë të pasura me vitamin A. Dhe thithja e dobët na çon dhe në humbjen e proteinave, prandaj që gjatë sëmundjeve infektive duhet të kemi, sidomos në rastin e COVID-19-s, që përveç se temperaturës kemi dhe probleme me diaren, dhe në rastet kur kemi diare, kemi një humbje për 0,9% të proteinave për kilogram pesh dhe mund të shkojmë madje kjo humbje deri në 1.2 gram të proteinave për kilogram pesh. Prandaj që duhet të kemi parasysh që në rastin e personave të infektuar me COVID-19, duhet që sasia e proteinave ditore të jetë pothuajse dy fishi, për shkak që kemi një humbje shumë të madhe të proteinave si pasojë e infeksionit, e temperaturës e lartë dhe e theve që shoqërojnë pacientin gjatë COVID-19-s. Faleminderit profesor Edmond, ndërlidhemi ndërkohë për të vazhduar mbasi kolegët të prezantojnë pjesën e tyre. Faleminderit shumë profesor Esh për këtë
temi prezentim shumë të mirë dhe një qasje sistemore në gjyrave të ndryshme rrëth të ushqyrit dhe edhe ndërlidhjes me momentin që kemi. Në që se ka mësi me regullu kamerën, se nuk kamera është ndalë të jo, profesoresh, pra ndaj në rrasin tjetër është mirë që ta lironi, ndoshta kemi prej rrasisht. Kisha vazhdu ndoshta me kolegë tjerë, me profesorin Mufajl, që të flasin pak të pjesa e zinxhirit furnizimit, të pjesa e sigurisë ushqimit, higjienës, sepse edhe kjo tash është shumë rëndësishme, dhe thëtë ne kemi tash naturisht e i prezentu me elementet e ushqimit, ne duhet kemi edhe pyetjen, a kemi ushqim të balshëm, a kemi ushqim të cilësor, dhe natyrisht me një proces higjienik i cili po ashtu ndikon themi në rritjen parandalimin e dukurive të cilat nuk janë shumë të themi pozitive në këtë rast. Prandaj kisha dhënë fjalën profesor Mufajl, të vazhdoj mandej edhe me profesor Mergin. Po faleminderit rektor, përshëndetje për gjithë kolegët. Përshëndetje për gjithë ata që janë lidhë dhe na dëgjojnë direkt në këtë konferencë, e cila është shumë e rëndësishme për kohën që po kalojmë. Unë në pjesën time kam zgjedhur sot të flas për sigurinë ushqimore, jo shumë për cilësinë e produkteve ushqimore, sa më shumë për sigurinë e produkteve ushqimore. Fjala siguri ushqimore nënkupton garancinë që prodhimet ushqimore nuk janë të rrezikshme për shëndetin e konsumatorit, sepse shpeshherë ne kemi një konfuzion në mes të cilësisë dhe sigurisë dhe atributet e cilësisë janë sasia proteina, sasia aminoacideve, sasia yndyrnave, karbohidrate, vitaminave, kështu me radhë, që sot pa tjetër do t'i prekim temën e vitaminave, dhe mos vitamina C dhe burimet e furnizimit saj, që është shumë e domosdoshme që tani të konsumojmë sa më shumë, që një që t'jemi sa më rezistent nda infekcionit, apo eventualisht nëse veç infekcionit ka kaplu, spaku që ta kalojmë në mënyrë sa më rezistente, sepse ajo është vitamina që shto rezistencen. Po, unë do dalim në kapitullin e parë konkretisht në sigurinë ushqimore. Sigurinë ushqimore, thashë që është një garancion që prodhimet nuk janë të kontaminuara. Kush janë burimet e kontaminimit? Burimet kryesore të kontaminimit janë ata mikrobiologjik dhe këta kemi. Një pjesën mikrobiologjike, me gjithë se kolegu Hizer foli pak ma herët, nuk du të ndalem shumë në pjesën virale dhe bakteriale, po dhe përmenim pa tjetër disa bakterje patogene, si që është Escherichia coli, Salmonella, e kështu me radhë, të cilat shpesherë ballafaqohemi me helmime tilla. Bile nëse nisemi nga statistikat që ne kemi në klinikën infektive, në Institutin e Shëndetit Publik, statistikisht populata jonë ka shumë fish infekcione nga ndotësit apo nga kontaminantet mikrobiologjik. Që do thotë, shumisën e rasteve, pacientan shtrihen në spital përshkak të infekcione bakteriale, që është ato Escherichia coli, Salmonella, Shigella, e kështu me radhë. Por, cila është një dukuri tjetër që neve na vret në heshtje, nuk e shohim, konsumojnë çdo ditë produkte, dhe në një farforme nuk ka simptoma tipike për ta identifikuar një pacient të tillë. Dhe kur jemi te përdorimi pesticideve, që sot është një keqe e domosdoshme që ju ka imponu produkte bujqësore, që ta përdor prodhuesi bujqësor për të arritur rendimentin e planifikuar. Sa i përmbajmë në rregullave të përdorimit të këtyre pesticideve, ashtu si thuhet në deklaracion. Sa respektojmë karencën e tyre, karenca nuk kuptohet afati që kërkon për të degraduar nga trajtimi i fundit në produkte bujqësore. Dhe cilat produkte më të kontaminuar në këtë sezon? Unë ju kam thënë këshillime tjera dhe vazhdoj ta përsëris që problem global neve na mbetet mbetja e pesticideve në ushqime. Dhe fatkeqësisht gati i gjithë Ballkani, por në veçantim ne në Kosovë, kemi akoma telashe të mëdhaja në kuptimin e kompletimit të kadra për ta identifikuar artikujt me sasin e mbetjeve dhe për ta respektuar saksisht
referencen që e kemi listën referente të Bashkisë Evropiane për produktet e mbetura. Cilat produkte tani janë të kontaminuara, nëse flasim, që mund të jenë kontaminuara predispozicioni që është i kontaminuar. Perimet gjethore, sallata jeshile, që përdoret në këtë kohë, që del nga serra, spinaqi, rukola, cikoria, dhe vonë gjitha këto janë produkte gjethore, perime gjethore që konsumohen në këtë kohë. Mandej është shumë rrezikshme trangujt apo kastraveci, janë bukur shumë të rrezikshme edhe domatet. Bilese për këtë domateve, ka një dukuri tjetër që është bërë praktikë në shtetet e Ballkanit, dhe jo vetëm në Ballkan, por bile edhe në shtetet e Evropës, përdorimi i fitohormoneve për të bërë pjekje artificiale në mënyrë sa më uniforme. Dhe zakonisht, unë ju preferoj të gjithë konsumatorve që konsumojnë frutat e tila. Në këtë kohë ne dim që nuk kem frutat e sezonës, sepse të gjithë janë të importit apo të serrave. Por edhe në serra, edhe në import, nëse respektojmë saksisht mënyrën e përdorimit, dozën e përdorimit të këtyre substancave, atëherë ne mund të hamë produkte pa mbetje. Fatkesisht, cilat janë simptomat e helmimeve nga këto produkte? Ne sot nuk kemi një simptom tipike ku themi që ky person është helmuar nga pesticidët për jashtu rastet kur disa gjatë punës, gjatë përdorimit të tyre, apo gjatë gëlltitjes, me apo pa qëllim, kanë simptome tipike që kanë jonë intoksinume me pesticide. Në raste tjera, zakonisht atë është shkaktar të smundjeve, kërësisht të smundjeve karsinome, të leukimis pastaj, të shumë smundjeve tjera të randa që janë dekipruese. Dhe fatkesisht, nëse na futemi në statistika, në populatën tonë nuk kemi ndo një statistikë të sakt se sa pacient vdesin, sa shërohen, apo sa kërkojnë ndim nga përdorimi i këtyre mbetjeve me ushqimet që leve na imponohen pa tjetër të konsumohen. Tjetër produkt që është shumë rëndësishëm për ta kuptuar konsumatorët tonë, produkte shtazore, nuk janë të kontaminuara me pesticide. Produkte shtazore janë të kontaminuara me nitratë dhe nitrite. Nitratët dhe nitritet janë substanca që përdoren si lloj konzervansi, kryesisht për të luftuar infeksionet bakteriale dhe aludohet në infeksionin e Clostridium spes. Këtë rast, Clostridium botulinum është një lloj bakterie e cila toksinet e saja janë helmuese dhe bile janë vdekjeprodhuese. Dhe çfarë bojnë prodhuston dhe çfarë jo është prodhuston, po dyshimi për të gjithë prodhues të botës është që në mishrat e terur, në prosciut, në sujuk, në salama, përdoret sasi e te i kaluar e nitriteve për të siguruar infekcionin antibakterial, duke te i kaluar dozën në këto nitrite, dhe duke e bërë produktin akoma më të rrezikshëm se të ishte infektuar bakteriologjikisht. Dhe zakonisht këto nitrite, kur bin kontakt me aminat, që aminat, do më thonë aminoacidet, neve na gjinën gjithmonë në produkte shtazore, se fundja ne produkte mishit i hamë për ta këta kompenzu pjesën e proteina, është në mungon, dhe burimi kryesor i proteina më ngelet ajo, dhe pikrisht kur bin kontakt me këto amina, atëhere në kriohet një produkt kimik që quhet nitrosamin, e cila tani më është e vërtetuar se nitrosaminat janë kancerogjene dhe nga 100 pacient që kanë konsumuar nga 50 gram prosciut të skuqur me dozët e kaluar të nitriteve, 6-7% prej tyre, dhe më thonë, vuajnë nga karsinoma e zorës së trashë. Prandaj, këtu duhet kemi kujdes dhe duhet kemi kujdes në mbetjen e antibiotikve të cilët zakonisht pjesa primore e prodhimtarisë, sepse industria ushqimore është shumë më e komplikuar se sa që duket në pamjen e parë. Po të kemi një kontroll të mirëfillt në industrinë ushqimore në çdo hallk, që nga prodhimi primar deri në finale, deri në tryezën tonë, atëherë do të kemi më pak pacienta, do të kemi më pak infekcion, do të kemi
më pak humbjeve ekonomike dhe shteti do të ishte shumë më i pasur për shkak se nuk harxhon fondet për shërime nga jashtë. Fundja edhe në kontekstin e këtij infeksioni që po ndodhem tani në karantinë që ka kapluar gjithë botën, kemi një infeksion i cili supozohet që ka ardhur pikërisht nga ushqimi dhe ushqimet e tilla të papërgatitura, të pazira, të konsumuara në mënyrën jo të duhur, është bë një metamorfozë apo virusi ka pasur një mutacion dhe si i tillë është tek e përgjithshme. Sa që po ndëgjohet mirë. Po, mund të vazhdoj patjetër. Atributi sigurisë, kush është dikush tjetër? Janë metalet e rënda. Janë toksinat natyrale, janë shtojcat e pavleshme, janë domethënë mbetjet tjera të terapisë që kryesisht e marrin shërimin kafshët pak para therjes dhe pa te kaluar afati i caktuar për të degraduar mrenda në organizum, ato therën kalojnë në thertore dhe së rezultati kësaj i nënshtrohemi kontaminimeve me to. Kush është faktori kryesor që degradon pesticidet në fruta, në perime dhe në përgjysi. Faktori kryesor i degradimit të pesticideve është respektimi i afatit të karencës dhe rrezatimi diellor. Rrezatimi diellor, unë në eksperimentin që kam punuar shumë gjatë në këtë punë, ndikon 3 deri në 5 vite, dhe duket qartë që aty nëse mrena nga momenti i trajtimit me X fungicidin që është përdorur, s'po e përmendni emrin, s'po e nxit tani emrin, po që është përdorë tek molla, atëherë nëse është respektuar në fiks 14 ditë, lakorja ka mrinë në ditën e 13, në ditën e 14, në kufit limitus për konsum. Por nëse ajo është përdorë ma vonë se afati para vjeles e 2 avor, atëherë ne kemi pas frutat të kontaminuar. Dhe qka është më e keqja? Frutat nëse vilen, dhe më thonë, këputën nga dega, me mbetjen e pesticidit, ajo ngelet si e tillë, nuk degradon në kushte shtëpiake, as në kushte frigoriferike, dhe as në kushte ku ne i bëjmë lavazh, çfarë do lavazhi që i bëjmë aty në frutave. Prandaj pjesa e lavazhit të frutave, qoftë ajo me sodë bikarbon, me ujë limoni, acid citrik e kështu me radhë, është për ta bërë shpërlarjen bakteriale nga pjesa e jashtë me infektive eventuale. Jo për të bërë degradimin e pesticideve, sepse pesticidi futet në metabolizmin qelizor dhe ajo është inkorporuar komplet në organele qelizore brenda bimës që ne konsumojmë. Prandaj, çfarë duhet bëjmë? Nëse ne, në eksperiment që kam bënë, nëse ne i ruajmë frutat në temperaturë dhome, kemi një degradim simbolik sepse temperatura e shoqëruar me dritën e diellit është faktor që degradon pesticidin. Kush është dikush tjetër? Nëse ne e lëm frutin në deg dhe frutet e tilla e lëm të pavjelura, duke respektuar udhëzimin e fungicidit apo e pesticidit përkaç, atëherë ne do të konsumojmë frutën e shëndeshëm sepse rrezatimi diellor është primar në degradimin e këtyre pesticideve. Kush është faktor tjetër i cili është shumë shqetësues sot për mbar botën? Përdorimi i aditivëve është një nga faktorët më kontaminues të industrisë ushqimore. Përdorimi i aditivëve sot fatkeqësisht ka hasë në përdorim të gjërë edhe në industrinë e ushqimore, ushqimeve të fëmijëve. Dhe fatkeqësisht, edhe pse ekziston në BE një listë ku thuhet se cilat ushqime nuk gëzojnë fare që përpunohen me aditiv, ato fatkeqësisht edhe më tutje përdoren. Gjithashtu identifikimi i aditivëve kërkon një laborator dhe kuadër perfekt dhe të trajnuar mirë për të identifikuar këto. Si shënohen aditivet? Është mirë ta dinë konsumatorët që gjitha produktet që në etiketën, deklaracionin e tyre e kanë një shkronjë E të madhe. Ajo E-ja e madhe tregon për llojet e aditivëve. Tani ato, nëse na shoqërohen me numra dhe janë, po supozojmë, nga 100 në 100, janë ngjyruese dhe nëse e marrim
domthonë gjitha ngjyrat artificiale që qipen në produkte janë aditive. Për shembull, e kemi acidin benzoik që shënohet me E210, që gjendet te pijet, gjendet te majoneza, që në majonezën e përdorim shumë shpesh në trezat tona dhe gati është ushqimi përditshëm në salsa të ndryshme. Apo e kemi anhidridi sulforor, një E220, gjithashtu, që është një loj aditivi që gjendet në birë, në pijet të ndryshmet gazuara, gjendet në lëngjët e frutave, gjendet në marmelad, e kështu me radhë. Kemi E249 deri 252, që janë pra nitritet dhe nitratet që thash ngelen edhe mututje si problematika kryesore e kombinimit rujtjes së produkteve shtazore. Dhe ato mishrat e skuqura, ato proshutat dhe sugjuk që ne i bojmë, dhe së gjithashtu kur janë të tymosura, janë akoma më shqesuse, sepse aty akoma janë më të kontaminuara. Dhe kemë aditiv, dhe më thonë, të lojeve, sukur E300 dhe E304, që i kemë acidin askorbik, që i gjemë për prodhimet e furës, në për biskotat e ndryshme që kryesisht konsumohen, të fëmijët e qerdhës, të fëmijët parashkollor, jenë ato keksat, ato moltot, patatinat e skuqura, gjitha këto e kanë në vete E300 dhe E304. Pra ndaj, doju bëja apel të gjithë prinderve, sidomos, që le të kenë kujdes, kur blenë diçka produkte të konzervuara, ushqime të cilat zakonisht për fatin e keqen shumë atraktive, dhe kanë kërkesa shumë nga të vezhdit, të jenë më të kujdeshëm dhe të bajnë një presion, një edukat, sa ma shumë, sa ma të madhe, duke jasqaruar që këto produkte nuk është mirë të përdoren. Sa do që aditivet në normat të caktuara, thuhet që nuk shkaktojnë smundje, por kur tri shujtat që hom gjatë ditës përbëhen nga aditiv të tilë, atëherë ata te kalojnë normë dhe te kalimi asoj norme shkakton smundje të cilat zakonisht janë fatale dhe reflekton me simptoma te jetë pa definuara, si ku me loj alergjish, me kokvembje, me maramendje, me të vjellura, e kështu me radhë që simptomet e tila shpesher janë karakteristike shumë smundjeve tjera dhe akute dhe ne i lejmë i nënqmojmë ato ankesat të fëmijëve tanë dhe shpesher në reagojmë me vonesë, rezultati kësaj vonese atër kemi të lashëm atë mëja. E kemi atje E300 me E304, i cili është një acid askorbik, që është vitamina C, që është i pa dëmshëm në dozat të vogla, por në dozat të mëdha, ne dim që edhe tableta në formë të vitamina C shkakton djegjen e mukozës në organet tona të tretës, të mos në lukth. Prandaj, nëse konsumohet vitamina C, do të eliminojmë sa më shumë pjesën për mes tabletave, po të konsumojmë produktës le të janë të pasur vitaminën C. Është bërë si e modës dhe ka ngritje çmime të produktit të limonit, po, i cili është një si burimi kryesor i vitaminës C. Unë do t'ju thoja me kompetencë të plot, me analiza laboratorike, me punime shumë vjeqare, që produkti që ka mëse shumë të vitaminë C mbetet speci. Speci është rekord i vitaminës C dhe për fat të keq shumica e popullatës tonë nuk e konsumon shumë këto si të njom, po flasë gjithmonë të freskët, të papjekur dhe që ruhet në temperaturë deri në 5 gradë Celsius. Nëse ai kalon temperaturën e vlimit, vitamina C absolutisht na degradon. Dhe nëse ruhet në temperaturë të ngrirës, gjithashtu na degradon. Ne shpesher bëjmë gabime kur frutat manori futëm në frigorifer për t'i konsumuar gjatë dimrit, por në ato fruta kur i zim vitamin C nuk e kemi, ta do t'a dim. A vetëm ka 100 gram frut të pjekur fiziologikisht, kur them frut të pjekur fiziologikisht, të specit të skuqur, ose aj me njërë karotine, sepse kjo pjekja fiziologike e këtire frutave, gjinden 240 deri 400 mg për 100 gram të peshës.
Mos harrojmë nevojat ditore të një personi të rritur, sillen nga 110 deri në 150 mg vitamin C. Dhe ne komod me 50 gram spes të freskët ditor, ne arrim të kompenzojmë deficitin e vitaminës C. Unë për vëllim të të theja kaq, pastaj ma dhonë të kyçmi vazhdimisht nga pyetjet dhe debati që do bëhet. Faleminderit. Faleminderit shumë profesor Mufail. Faleminderit shumë për këtë prezantim edhe këtu këshilla. E kisha vazhdu pa ndalët e profesori Mergim, me vazhdu me pjesën tjetër. Lutem profesor. Faleminderit rektor. Përshëndetje për gjithë kolegët panelistë. Një përshëndetje veçantë për studentët dhe stafin akademik dhe atë administrativ të UBT-s që po na ndjekin ndoshta live në këtë moment, duke uruar që secili prej jush të jetë shëndoshë mirë dhe familjet e juaja po ashtu të gëzojnë shëndet në këtë kohë në të cilën ne po ndodhemi. Në këtë kohë që ne jemi, pra në këtë situatë pandemie, u përhapja e kësaj pandemie e shkaktuar nga virusi korona, COVID-19, ka shfaqur shqetësime të mëdhaja anën banë botës pikrisht për shkak të përhapjes së shpejtë të saj dhe agresivitetit të këtij virusi, pra shumë të madh. Dhe në këtë mënyrë, pra kjo përhapje masive në tërë globin, seriozisht po e cenon drejt për drejt dhe po rrezikon mënyrën tonë të jetesës, e në veçanti tek ato familje pra që kanë të ardhurat e ulta ekonomike, e më tepër ato familje dhe ata njerëz mbar globin që ndoshta kanë qasje shumë të ulët në ushqim dhe në ujë të pishëm. Megjithatë, unë mund të them se mungesa e një informacioni të plot mbi këtë situatë, pra informacioni plot dhe i situatë dhe i saktë në këtë situatë, paniku që po krijohet tek qytetarët dhe të hyrat financiare ndoshta të ulta për disa, domethënë, ka dërguar sinjale tek shumica e qytetarëve që ata ti planifikojnë edhe dietat e tyre ushqimore brenda ditës. Për shkak se sot nga ky panik i krijuar nga mungesa financiare për shumë familje në nevojë anën banë botës, shumë qytetarë pra nuk kanë komoditet që t'i përzgjedhin ushqimet e tyre, a janë të shëndetshme ato apo sa janë cilësore dhe sa janë sigurta, dhe në këtë mënyrë pra kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë edhe kjo situatë pra në të cilën ne po ndodhemi. Pikrisht, keq ushqyerja, sidomos në këtë kohë të pandemisë, ndikon drejt për drejt edhe në sistemin ton imunitar, duke ulur atë dhe duke e bërë më të dobët kashini infeksionit të tillë, smundje të tillë ngjitse, siç është smundja e shkaktuar nga ky koronavirus. Për më tepër, nuk ka informacione shumë të sakta, shumë të qarta dhe shumë të vërtetuara në shkencore se cila është rruga shumë e saktë e përhapjes së këtij virusi, cila është ajo rrugë që ne mundim me parandalu këtë virus, dhe mbi të gjitha se cila është ajo rrugë, ato masa që duhet të ndërmarrin institucionet tona për me eliminu këtë virus apo me eliminu këtë lloj sëmundje. Përhapja pandemisë për më tepër, pra përhapja kësaj pandemisë. Po si është puna, a mundesh më na tregu diçka te pjesa e prodhimit apo pjesa e operatorëve ekonomik, a mundesh pak me bë fokusin? Dhe kishme si pashtu interesante këtë pas. Faleminderit, shumë pyetje me vend. Pra, këtu duat lidhëm të ashti që përveç emergjencës shëndetësore që është tash në gjithë botën, pra dhe mendje e veçant dhe bëjmë thirrje shumë organizata që janë duke marrë me këtë problematik, bëjmë thirrje që qeverit dhe shtetet apo organizatat e ndryshme të fokusohen edhe në industrinë ushqimore, sepse industria ushqimore është një faktor dhe luan një rol shumë të rëndësishëm dhe rol kyç në uljen e panikut në këtë situatë, dhe në këtë mënyrë ndikon drejt për drejt pra në
në uljen e ankthit dhe panikut tek qytetarët. Dihet pra nëpërmjet ligjeve dhe rregulloreve, po edhe vetë statusi i statutin i industrive të përpunimit të ushqimit është që ato pra t'i përdorin të gjitha ato që i përmendi profa më fajit, t'i përdorin drejt pesticidëve dhe aditivet në industrinë ushqimore, t'i aplikojnë temperaturat adekuate pra për rritjen e produkteve ushqimore, mbi të gjitha të aplikojnë masa strikte të higjienës personale dhe të higjienës në përgjithësi, ta respektojnë kodin e veshjes konform vendit të punës dhe konform specifikave të prodhimit, ta bëjnë një klasifikim të mirë dhe menaxhim të drejtë të mbeturinave në mënyrë që ta ruajnë mjedisin e punës dhe mjedisin për rreth, mbrojtja e produkteve ushqimore nga faktorët e jashtëm, në veçanti kontaminimi i produkteve ushqimore në aspektin mikrobiologjik. Pra se cila fazë e prodhimit të ushqimeve, që nga momenti i kultivimit e deri këtë dalje e produktit në treg, janë shumë faza të rëndësishme të menaxhimit të cilësisë dhe sigurisë ushqimit. Dhe se cila nga këto faza e bart një rrezik më vete. Dhe këtu unë mendoj që ne duhet kemi një kujdes të shtuar, sepse kjo nuk ka lidhje drejt për drejt me virusin korona COVID-19, mirë po përderisa organizmi janë përballet me një virus, si që është virusi COVID-19, dhe nëse ne e lejojmë që ajtë të merë edhe një virus tjetër, apo një smundet tjetër të shkaktuar nga një mikroorganizm i caktum, që vjenë për mjetë ushimit, atë këtu edhe organizmi janë dhe ta ketë shumë atë vështirë të balafaqohet në atë problematikë. Por si është gjendja në aspektin tek industritë ushqimore? Në vendin tonë, në Kosovë, ka informacione shumë të vogla se në çka industritë ushqimore janë duke vuajtur. Mirë po, ajo që e shoh unë në përgjithësi, në për vende të ndryshme të botës, të cilët janë të prekura nga kjo, ata tregojnë pra industritë ushqimore i kanë treguar edhe problematikat e veta. Për shkak të izolimit që është në mbar botën, sepse mendohet se rreth 3 miliard njerëz janë të izoluar aktualisht në ditën që ne po flasim, industria ushqimore dhe shumë shtete tash kanë vendosur pra shtetet e tyre në izolim total, duke i bllokuar kufijt, duke i bllokuar qarkullimin e njerëzve, ndoshta edhe të madhrave specifike. Në këtë aspekt industria ushqimore veçanërisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Bashkimin Evropian kanë shfaqur brengat e tyre lidhur me furnizimin e tyre me lëndë të parë. Lëndë të para për me vazhdu për pastaj proceset tjera ushqimore. Për më tepër, industria ushqimore sot po ballafaqohet edhe me një mungesë të punëtorëve. Për arsye, për shkak të panikut dhe kësaj pasigurie, karshi kësaj pandemie, një pjesë e caktuar e punëtorëve nuk shkojnë në vendin e punës, dhe në këtë mënyrë ata rrjedhimisht bën një barë rënd për kompaninë. Një informat tjetër që është shumë e rëndësishme, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra industria prodhimit i bën pyetje të vazhdueshme administratës së ushqimit dhe barën në Amerikë se si ata të sillen karshi kësaj situata dhe si cilat janë masat që ata duhet t'i marrin për ta menaxhuar sa më mirë këtë situatë në mënyrë që mos të ketë infektime tek punëtorët apo mos të barte smundja nga ambalazhi i produkteve ushqimore që ata shpërndajnë. Dhe administrata e ushqimit dhe barën në Amerikë u kthen në vazhdimsi industrisë ushqimore, i kthen përgjigje duke i sugjeruar ata që aplikimi i masave të mira higjienike dhe aplikimi i masave të mira të prodhimit të zbatohet me përpikmëri. Edhe pse është shkaktuar një konfuzion në opinion se gjoja aplikimi masave të mira higjienike dhe të prodhimit do të merret vetëm në këtë kohë, mirë po kjo nuk qëndron sepse në ligjet mbi ushqimin, si edhe në rregullore dhe në standarde të ndryshme ndërkombëtare, këto praktika, pra si praktikat e mira të higjienës, si aplikimi praktikave të mira të prodhimit janë të obligueshme dhe duhet të kryhen në vazhdimsi nga secila ndërmarrje ushqimore. Dhe në këta aspekt, administrata ushqimit dhe barnave i rekomandon prodhusit që
t'i respektojnë sa ma shumë higjene në vendin e punës. Po ashtu, Administrata e Ushqimit dhe Barnave si dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë ka dhënë rekomandime për industritë ushqimore që punëtorët të cilët punojnë në për industri ushqimore të jenë të pajisura me veshjet për punë konform vendit të punës që ata kanë. Kryesisht duke u pajisur pra se cili punëtor me doreza higjenike të punës, me maska higjenike pra të punës, si dhe me mantil dhe me pajisje tjera konform pra industrisë së prodhimit. Po ashtu një pyetje shumë e vend dhe shumë e drejt që është shtruar institucioneve të rëndësishme botërore si që është FDA, Food and Drug Administration, si që është SDC-a, pra qendra për kontrollin dhe parandalimin e smundjeve në Amerikë, ata i kanë shtruar disa pyetje shumë interesante prodhuesit këtyre institucioneve se si të veprojmë ne nëse një punëtor në kompaninë tonë, pra qoftë në kompaninë e tregtimit të ushqimit apo në supermarkete apo në vendet e tyre të punës prodhimit drejt për drejt kontaktin me ushqimin, si të veprojmë nëse një punëtor është infektuar me virus. Ato i kanë thirrë përgjigje se duhet të respektoni higjienën, duhet të mbani distancën së paku 6 hapa punëtori me punëtorin, duhet të jetë lartë, të mbani higjienën, të përdorin dhe të respektojnë kodin e veshjes në brenda në industri ushqimore. Po ato janë, deri më sot që flasim, masat konkrete dhe deri të fundit janë vetëm këto, nuk ka tjera. Ata i obligojnë, i udhëzojnë, jo i obligojnë, por i udhëzojnë kompanit e ndryshme ushqimore që të kujdesen që se cilin pajisje, se cilin vegël të punës që ata punojnë në për industri ushqimore, pas çdo procesi për punimin dhe të prodhimit, ta pastrojnë dhe ta dezinfektojnë. Po ashtu i rekomandojnë që edhe mjetet transportuese që shërbejnë për transportin e ushqimit, t'i nështroni procesit pastrimit dhe dezinfektimit të atyre pajisjeve. Ndërsa sa i përket deshat të ndërlidhe më me tjerë nëse mundëm, sa i përket të ushqyrit e shëndetshëm pra dhe cilat janë ato ushqime që rekomandohen nga ekspertët në këto kohë pandemie, nëse mundëm profesor? Po, gjithsesi. Pra, roli ushqimit në organizëm, që shë përmendi edhe profesoresha Eglantina, shumë e rëndësishëm dhe shumë specifik, për shkak se ushqimi përmban nutrient shumë të rëndësishëm për zhvillimin e organizmit tonë, duke i përmendur proteinat në aspektin pra ndërtues të organizmit tonë, luajnë një rol shumë të rëndësishëm, karbohidratet dhe yndyrat që dihet roli i tyre në organizëm, pra sigurojnë energjin pra në përmjet tyre, si dhe rolin e vitaminave dhe të mineraleve që është gjarë zakonisht e rëndësishëm, e sidomos në këtë kohë, sepse i ndihmojnë organizmit pra në mbrojtje, në rritje dhe në zhvillimin sa më normal, dhe që të balafaqohet sa më mirë me smundje me faktorë të jashtëm. Mirë po, në këtë aspekt, nutricionistët deri sot që ne po flasim, për opinionin publik nuk rekomandojnë ushqime specifike që ne ti konsumojmë dhe që na mbrojnë nga virusi. Por më tepër, ata rekomandojnë që ne mos t'i ikim pjesëmarrjes në racionet tona ditore, pra duke i kombinuar ushqimet sikur se ato me priardhje bimore, sikur se me ato me priardhje shtazore. Pra raporti ditor i marrë son ditore në ushqimet jetë i balancuar në raport prafërsisht të njëjtë, pra 50-50 produkte bimore dhe shtazore. Mirë pa ata nuk japin rekomandime që ne të marrim ushqime specifike për shkak se një ushqim i caktuar mund të përmbaj pra vitaminën C, e ku vitamina C nifet që ndihmon shumë në forcimin e sistemit imunitar, mirë pa ulumtimet nuk e thon një gjë të tillë. Bile përkundrazi, nutricionistët dhe ata profesionistë që mirën me shëndetin në human thonë që megadoza, pra marja e ushqimeve apo marja vitaminës C në dozat e larta mund të shkaktoj edhe probleme si që janë vjellja, si që është kjo vjellja, gurët në veshkë mundin me shkaktu ngërsh në muskuj e gjërat e ngjashme. Pashtu nutricionistët rekomandojnë që
edhe ushqimet të cilat kanë përmbajtje të lartë, qoftë të yndyrës, qoftë të kripës, qoftë të sheqerit, ne t'i shmangemi atyre ushqimeve. Për shkak se sot mundën të kemi, do në jemi në vetë izolim, aktiviteti janë fizikës shumë i ullët, një pjesë e konsiderushme e populatës mund të vuaj nga smundjet e ndryshme, si qanë hipertensioni, apo smundjet e ndryshme kardiovaskulare, smundjet e veshkave, osteoporozat e ngjashme, dhe këto ushqime, pra mundin me ndiku negativisht tek ata persona. Prandaj, nutricionistët dhe profesionistët na rekomandojnë, dhe institucionet që merren me këtë fushë na rekomandojnë që ne ta njoftojmë opinionin në gjerë që ushqimet janë shumë të balancuara dhe konform aktivitetit fizik dhe shëndetit që ata gëzojnë aktualisht. Jo t'i rekomandojmë që ata të ushqejnë me ushqime specifike. Faleminderit profesor, mendoj që ishte mjaft interesante dhe kjo pjesa e fokusit te pjesa e ushqyrit. Megjithatë ne jetojmë në një kohë të izolimit me limitime të shumta, me kufizime, qoftë nga aspekti individual, qoftë nga lëvizjet që ne si persona mund t'i marrim, por natyrisht edhe kufizime nga prodhuesit, nga importi, nga furnizimet, dhe natyrisht edhe nga mungesa ose limitimi në aspektin e gjetjes ushqimit më të duhur në kohën e duhur. Kështu që do të thotë këtu unë i falenderoj edhe publikun sepse na kanë shtuar disa pyetje dhe komente pozitive, kështu që i falenderoj shumë për këto komente dhe vlerësime. Natyrisht ne jemi shumë të motivuar për këtë, dëshirojmë që këto ekspertiza, këtë nivel intelektual që përfshihet në kuadër të stafit akademik që tash përfshin dikon rreth 1000 të bartën të qytetarë dhe ndihmojnë sado pak me udhëzimet edhe përvojat e tyre shkencore, profesionale, me tema që mendoj se janë me interes, prandaj na ju falenderojmë. Megjithatë ka edhe pyetje, për shemb për profesorin, ishte pyetja te vajrat, përdorimi i vajrave. Natyrisht kemi kufizime ndonjëherë te përdorimi i vajrit ulirit, vergjere kështu me radhë, dhe relacioni me vajrat e lyre diellit edhe të nisit. Kjo është një pyetje që shtrohet, si është relacioni. Pyetja tjetër që ndoshta kish me qenë edhe te kolegë tjera dhe te ju, po ashtu i ka të bëjë me vlerat e të ushqyese tek ushqimet të ngrira, dhe që ka ndodhë, ju e përmendet pak, mendoj në prezentimin e parë, por edhe tash ka një pyetje në këtë pjesë, ka edhe pyetje pak a shumë se virusi ndodhë dhe shkon të njerëzit, nuk shkon të kafshët apo gjallëse atjera, sidomos të ato që kanë një ngjashmëri të përafër genetike me njeriu, ku është dallimi apo si ndodhë në këtë pjesë, po ka pyetje edhe për pjesën e ambalazhit, dhe më thonë, si mund të bëhet për hapja e virusit teme nga përmes ambalazhit të ushqimit ose paketimit të ushqimit. Në do janë disa pyetje që ju shalu të komentoni shkurtimisht rreth asaj. Ndërsa profesorisha e para, më ndaj profesor Mufaili edhe kështu me radhë. Lëshu mikrofonin profesorish. Kjo dhe njëherë, nuk është ende, dhe tani është. Okej, faleminderit profesor, është një mangësi në Kosovë, në fakt, për përdorimin e vajit të ullirit, nuk ka qenë kulturë e futur, ka munguar si kulturë në kuzhinën kosovare vaji ullirit, edhe është pak vështirë edhe për të përdorur në kuzhinën kosovare. Unë do thosha që kuzhina kosovare është një edhe shqiptare në përgjithësi, apo kuzhina e Ballkanit ham shishëm, por nuk ham shëndetshëm. Edhe vaji ullirit për shkak të specifikave që ka, është një nga yndyrat më të mira që mund të përdorim, dhe kryesisht kur themi për vajin e ullirit që është ekstra i virgjër. Në fakt, nëse i referohemi dietës mediterane, që është bërë studim në 7 shtete, është një dietë e cila ka bërë një krahasim midis Greqisë dhe Holandës, dhe kur është përdorur e njëjta sasi e vajit për të njëjtën popullat në Greqi dhe në Hollandë, është parë që sëmundjet kardiovaskulare në Greqi kanë qenë për 30% më pak,
pra, krasuar me Holandën, që kanë përdorur vajin e lulediellit. Por nëse do bëni pasaj një krahasim midis vajit të lulediellit dhe vajit të ullirit dhe vajit të misrit, në pamundësi të përdorimit të vajit të ullirit, është më mirë të përdoret vaji i misrit sesa vaji i lulediellit. Por vaji i ullirit është një nga yndyrnat më të mira krahasuar me yndyrnat e tjera. Më e mira është vaji kokosit, por është shumë e vështirë për t'u pranuar nga organizmi, sidomos në kuzhinën e përditshme. Mund të përdoret në sasi të vogla, por jo edhe për kosto financiare, edhe për shijen është më e papranueshme. Nga yndyrat e tjera pasaj mund të përdoren edhe margarinat, por të cilat nuk kanë përqindje shumë të lartë yndyre, por vaji ullirit për shkak të përbërjes që ka, ka do të thëmë vlerat më të mira ushqyese për organizmin krahasuar me yndyrat e tjera, dhe këto bazuar në shumë studime, por njëri nga studimet që më së shumti i jep rëndësi vajit ullirit edhe verës së kuqe, në mungesë të verës së kuqe përdorimit të një veshje rushë të zi çdo ditë, është dieta mediterane, që është dhe një nga dietat që është në mbrojtje të UNESCO-s dhe aplikohet më së shumti domethënë në Itali, por që po preferohet që të ketë aplikim në shumë shtete për shkak të mirave që i sjell shëndetit edhe organizmit. Faleminderit profesor Vesh. Profesor, më fal, te pjesa e uljes së vlerave tek ushqimet e ngrira, si shpjegoj. Po, faleminderit rektor. Ulja e vlerave ushqyese te ushqimet e ngrira, pa dilem që ruhen mirë yndyrnat dhe proteinat, ruhen dhe mineralet, por nuk ruhen vitaminat. Në më thonë, problematika kryesore e ushqimeve të ngrira është largimi apo të them ashtu azasimi i vitaminave, nëse jo azasimi s'paku zvoglimi. Se përket vitaminës C, po thuaj se azasohet plotësisht, se përket vitaminës A, pson një degradim, kurse mineralet ruhen mjaft mirë, po gjithsesi ushqimet e ngrira kanë një afat të caktuar të ruajtjes. Nuk mund të konsumojmë ushqimet e ngrira që i kemi fut në frigorifer në ngrira të thellë para një viti. Ka një afat nga 3 muaj në maksimum deri në 6 muaj. E sidomos është shumë rrezikshme ngrirja dhe shkrirja e tyre. Ngrirja dhe shkrirja e tyre shkakton pasoja dhe intoksikime pastaj në shëndetin e njerëzve. Ne kemi pas, nëse më kujtohet, unë kam qenë inspektorat në atë kohë, në vitin 2003 apo 2004 në Elmim në mesin e studentëve në Prishtinë dhe atëherë ka ndodhë pikrisht për shkak të ftofjes dhe ngrohjes e ushqimeve. Dhe në vend se ushqimet e përgatitura që do të ruhen në temperaturë e cila në end të veçanta dhe ato rrinë mbi bazën e ujit të ngrohtë në 45 deri 60 gradë Celsius, ato nuk kanë funksionuar dhe studentat që kanë shku me ushqy pas 3 ore, nga moment nga ora 12 deri në orën 3, ushqimi ka qenë i ftohur. Pastaj pas ngrohjes së dytë, domethënë kemi ardhur kanë ardhur deri te prishja e ushqimit, intoksikimi i tyre. Mos harrojmë se jo gjithmonë ne helmohemi nga bakteriet, nga kolonitë e bakterieve që duken si koloni bakteriale. Por pikërisht nga toksinet e tyre dhe toksinet e mikroorganizmave nuk e humbin aftësinë e toksicitetit edhe kur ato janë të ngrira apo të shkrira, qoftë dhe të vluara në temperaturë 90 gradë Celsius. Kur kemi të bëjmë, domethënë, me pesticide, me metale të rënda, kemi të bëjmë me mbetje radioaktive, atëherë këto nuk i degradon as temperatura e ullët e as temperatura e lartë. Këto duhet të kenë parasysh dhe sidomos është një shprehi të ne shqiptarë të përgjithësi, në veçantin në Kosovë kom përshtypje, ku frigoriferat mbushen dhe fiks për një vit nuk zbrazen. Sasia e ushqimit të konzervuar në temperaturë minus 18 gradë Celsius rrin plotësisht një vit. E humb vlerën edhe mishi i cili është mbledhur në rezervat ushtarake. Në rezervat ushtarake në Amerikën Latine, pas një viti mishi i ngrirë dilet e hudhet ose zakonisht azësohet ose shitet në ndonjë vend ku nuk ka ndonjë kriter
të përcaktuar në standarde evropiane. Kjo është krejtëse për këtë pyetje sportës. O të gjojmë apo? Apo, po më denë, në kodet të shteteve të Amerikës Latine ka mjaftë mundësi mu prodhu, prodhohet mjaftë mesh, jo të ka është njën e për sportus me matë nëjë, kështë që kanë komoditit të njërë. Po, prazitjarë, urvojë, patikë. Po, të rastet tona me gjitha të janë. Ishte edhe pjesa pytjes të pjesa e bartjes së ambalajimit, nuk e di, profesor më fajtë apo mërgem, që dhe... Unë po e jep mendimin të gatlesuarat që ka, gatlesuarat që ka. Sa i përket Tigerusi, kur thuhet që ky mbijeton në treza të ftofta, në gjëra të metalta, në tavolina të metalta, në brava të dyrve të metalta, pa tjetër që ky mbijeton edhe në ambalazhin e ujit i cili mban temperaturën e ftoftë. Ne gjithmonë kemi patur në mendjen tonë që çdo gjë që vihet nga temperaturat e ftofta është më pak e elmuar, më pak agjasat e elmuar se sa e kundërta. Sa i përket temperaturave të ngrota, infeksionet bakteriale lulzojnë temperaturat të ngrota. Po kur janë pyetje në temperaturat e ftofta, lulzojnë infeksionet virale. Mos harrojmë se ne tani është bërë një unë e di që kjo smundje është e rrezikshme në aspektin e bartjes dhe është shumë virulente në kuptimin e transformimit nga person në person. Por nëse flasim për koeficientin e vdekshmërisë, ne në Kosovë më shumë pacienta vdesin nga hepatitis e sa nga Covidi. Prandaj kjo përshtypja, kjo panika e krijuar për te i mose, kom përshtypje, jo që SB ato këshillat e Institutit Shëndetit Kombëtar që pa tjetër do të izolohemi, por jo që shkaktohet një panik në psikologjin tonë dhe një demoralizim i tillë, sepse unë mendoj që kjo fazë e infekcionit do të zgjatë bukur shumë dhe ne vetëm sa do të arrim të mësohemi. Jo të largohet virusi shpejt, por do të arrim që të mësohemi. Ne sot në Shqipëri kemi temperaturat më të larta se në Kosovë, gjithmonë për 7-8 gradë, me gjitha atje akoma është infekcioni shumë më i madh se sa tek ne. Dhe pse ne duhet shpresojmë që në fund të prillit apo në fund të muajit do të kemi zvoglim të infekcionit kur temperaturat e Kosovës në maj janë parafërsisht së kur temperaturat e Shqipërisë në prill. Prandaj nuk duhet shumë të jemi optimist, po duhet gjejmë alternativa dhe mënyrë, sikur që kemi gjetur alternativën këtë rast UBT-ja për mos ndenjur kodë, të vazhduar mësimi, në mësim alternativi cili ka dalë shumë i sukses, shumë pesoj, do të gjemë alternativa dhe të fusha tjera të punës, që mos dozohemi të tërë. Por sa i përket mbijetesës i virusit, absolutisht nga të lezuar dhe nga njërit që kom a i mbijeton. Une do bëja një këshillë, që sidomos në furat e bukës, kur konsumator tonë blejnë bukë, dhe punëtor tonë njën pa maska, ata punëtor që shërbejnë njën pa maska, dhe gjatë gjithë kohës mund të kolliten apo të shtiten, absolutisht virusi mund bjetoj në pjesës e përfaqësore të bukës. Dhe ne nëse marim atë bukë dhe nuk e ngrohëm në furë për një 15 minuta, për të tharë pak që të kalohet temperatura 20 gradë, sepse të është konstatuar që në temperaturë 27 gradë virusi vdes. Dhe nëse e ngrohim atëherë do të jemi shumë më të sigurt që spaku se kemi marrë direkt përmes rrugëve të orale të ngrënurit. Edhe pse thuhet thash që në organet e tretjes virusi nuk shkakton smundje, por asnjëherë na nuk jemi të sigurt kur kalon diçka nëpër ezofag që mos futet në farynks. Sepse kjo është një lotari, nëse ne virusin e futim në ezofag, është fati i madh që mos kalon nëpër faringë dhe të futet në bronshë dhe në mushkëri. Prandaj këtu duhet të kemi të bëjmë kujdes. Në të gjitha objektet e ftofta virusi mbijeton. Prandaj ju kisha bërë apel që dezinfektimi të bëhet në çdo moment në shtëpitë tona, në trezat tona, në tavolinat tona, në veshmbathjet, në këpucat që futemi brenda me to. Dhe dezinfektimi më i thjeshtë dhe më i lirë për gjithë konsumatorët është që tabletat e klorit që janë 2.5 gram deri në 5 gram, janë tabletat 5 gram shë 40 gram shë. 2.5 deri 10 mg tabletat, qitet në 10 litra ujë,
dhe ato në vazhdimësi tretësira mbetet në spërkatëse tona të kalibrave të ndryshëm. Mund të spërkatëse vogël dhe ko pas kohë gjdo objekt i cili komunikon me dorën tonë, me fmitë tonë, me pjesë tonë, me shqisa tonë, të dezinfektohet sa ma shpesh. Mos të arrojmë gjdo dalje për të bërë pazare të mëngjezit apo të drekës dhe hyrje në shtëpin tonë e qëtë situatën zero të dezinfektimit. Në më thonë, çdo gjë duhet fillohet nga zeroja për personin që është fut nga mbrenda. Sepse ai duhet që nga robot, mos flasë që të lanë ftyrën me sapun, pasi të heket maska, sytë dhe hundën, të shpërlahet goja dhe hunda me ujnë e kriposur, që s'paku deri tash ka hipoteza që ujnë kriposur bën eliminimin fizik të virusit, mon këto masa duhet tani tjenë si rutine jonja. Edhe pse unë kam përshtypjen që ne shqiptarët kemi kalu mos mirë, edhe po shihen nga statistikat, sepse jemi popull mjaft higjienik dhe ne aplikojmë higjienë më shumë se çdo popull në botë. Dhe bile sa i përket kësaj, nuk ja kemi lakmi as shtetit. Faleminderit. Profesori Mergen, tema kemi pyetje edhe është po ashtu një pyetje interesante rreth përdorimit të zinxhirit të sigurisë, dhe më thënë të eliminimit të pikave kritike të higjienës, standardi HACCP dhe standardet tjera. Është një mjaftueshëm ky proces edhe sot për COVID-19-in apo mendoni që mund të jetë edhe një minimum i minimumit, po jo edhe i mjaftueshëm dhe duhet merre masa shtesë që procesi zinxhiri i furnizimit të ketë kujdesje edhe më të madhe. Çka mendon? Faleminderit. Parandalimi i rreziqeve gjatë përpunimit, pra gjatë prodhimit, gjatë përpunimit, kultivimit, tregtimit dhe ruajtjes së produkteve të ndryshëm ushqimor, secila nga këto faza është shumë e rëndësishme për sigurimin e ushqimit. Sepse secila nga këto faza paraqet dhe bart me vete rreziqe për efekte të ndryshme toksike për organizmin tonë. Dhe sistemi më i mirë, menaxhues, mbikëqyrës, më i përshtatshëm, si edhe i vërtetuar deri me tani shkencëtarisht për me bë parandalimin e rreziqeve dhe me bë kontrollimin e pikave kritike në industrinë ushqimore është sistemi ndërkombëtar ISO 22000 apo i njohur si sistemi HACCP. Dhe për këtë arsye ne dim informacionet që ne kemi dhe të rregojnë që Ministria e Bujqësisë bashkë me donatorë të huaj Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në mbështetje të vazhdueshme të industrisë ushqimore për të implementuar standardet e tilla në industri që ata operojnë. Prandaj unë i lut të gjithë ato industri të cilat nuk e kanë bërë implementimin e standard HACCP-it apo të cilët janë në proces sipër të përshpejton procedurat, sepse një standard i tillë është shumë domethënës e sidomos në këtë kohë. Pra e bëjmë ne gjurmushmërinë në një problemi, e bëjmë parandalimin në një problemi dhe në këtë mënyrë kemi nën kontrol një rrezik caktuar. Mirë pa ajo tjetra që unë desha me thonë, edhe që është e vërtet që e tha dhe profesori Mithail, përderisa pra në këtë kohë krize, pra në këtë kohë vështërsisë, siç është rasti u UBT-s që e ka gjetë një mënyrë pra që ne të komunikojmë online për tema të ndryshme apo ta bëjmë mësimin në distancë, edhe teknologjia ushqimore në përgjithësi e në veçanti industritë që provojnë ushqime jetike për popullatën e kanë të përshkruar edhe në statutin e tyre, po edhe janë të obliguar nga rregulloret vendore dhe ndërkombëtare që ti plotësojnë tri kritere bazike, veçanërisht në situatat e tilla. Industria ushqimore është obliguar në përmjet ligjit që ti punizoj konsumatorët me prodhime ushqimore të domësdoshme dhe me vlera dhe cilësi, me vlera të larta, me cilësi dhe me siguri, konform kërkesave që kërkohen për ushqishmërinë humane. Pashtu, teknologjia ushqimore, pra industritë ushqimore, janë të obliguara që prodhimet që janë më pak të qëndrueshme, ti kthejnë në prodhime më të qëndrueshme dhe që janë konform situatës në të cilën ne ndodhemi,
si dhe një kërkesë tjetër e këtyre kompanive është që ta furnizojnë konsumatorin në mënyrë të vazhdueshme, pra pavarësisht stimeve apo pavarësisht problematikave të ndryshme, ta furnizojnë konsumatorin me prodhime të ndryshme ushqimore. E sa e përket pjesës së, ju lutem edhe një minutë, sa e përket pjesës së ambalazhimit, deri më sot nuk ka të dhëna që flasin direkt se kjo sëmundje pra përhapet nga ushqimi dhe nga ambalazhimi i produkteve ushqimore. Por institucionet rekomandojnë që secila industri ti paketoj produktet e tyre ushqimore dhe rekomandojnë gjithsesi se kushdo punëtor apo pal tjetër që ka kontakte me ushqimin, ti dezinfektoj dhe ti pastroj duart para se mi përdor dorzat. Pastaj i përdor dorzat dhe nëse kontakton e prek një produkt të caktuar ushqimor apo gjëra të ngjashme, duhet t'i largoj ato dorza, përsëri t'i nështrohet procesit të dezinfektimit të duarve, të pastrimit të duarve dhe përsëri t'i vendos dorza të reja. E jo siç operohet në vendet tona, siç i shohim këtu në Kosovë, që një punëtor në një supermarket apo në një industri ushqimore operon brenda 24 orëve me një palë dorza. Kjo është nuk është normale dhe nuk është e preferueshme dhe e rekomandueshme nga askush. Për më tepër, të gjitha materialet ambalazhuese dhe të gjitha pajisjet që përdoren për ambalazhimin e produkteve ushqimore duhet të nënshtrohen procesit të pastrimit dhe dezinfektimit të atyre. Qoftë me materiale pra dezinfektuese në bazë alkooli, klori apo peroksid hidrogjeni. Faleminderit. Faleminderit. Prof, më falni, ti ke punu pak edhe te pjesa e inspektoratit marrët para se me vartë u bëte edhe si e mendon tashorin e inspektoratit në këtë kohë të vështirë edhe në këtë kohë të pandemisë. Si jemi, ku jemi edhe çfarë kishe me rekomandu në këtë pikë? Lësho mikrofonit lutem. Po jemi në rregull. Unë kam pas rezervat e mija gjithmonë në inspektoratin tonë, në mënyrën, në sistemin se si është instalu të bëhet një inspektim. Dhe gjithmonë kam pas një çast real. Kam pas kritikat e mija, po thonë në kushte normale, por në këto kushte se la është janë kushte abnormale në të gjitha fushat. Unë do të thëja që sidomos le të inspektohen shumë, se restorant tani ma nuk kemë fatbarësisht në punë, nuk janë aktiv, dhe kafe tjera janë të mbyllura, por duhet të inspektohen shpesh furat e bukës. Furat e bukës dhe pemshicit. Te pemshicit, në sa herë që dalim në Prishtinë, ti ke aty në një loj pazari i ki dhjetra njerës që jonë të bua rrëth arkës. Dhe jo që më bëhë distanca fare, po une habitna që 10% i tyre e ka masken dhe tjetë nuk e kanë asë një maskë, asë një pordorëse. Dikush i ka një pordorëse që tha profesori Mergem që i ka vu para një avë dhe si heqkur, dhe që më te për janë si mjetë kontaminimit të bartjes nga pika në pikë. Po do tishte, qëfar do të preferoja unë edhe nga eksperienca jeme dekadë që në inspektoriat, do tishte mirë që të bëhen strishat e ushqimit në tavolinat ku shërbehet buka, të bëhen strishat virale, të bëhen dhatu bakteriale. Mos mendojmë se ne tani jemi përkushtuar në këtë virus në Covidit, po mos harrojmë se ne veshëria koli salmonella në qëtë ndërejgjët vdekis. Ne fëmijët tonë rrinë në spital dhe dehidrohen nga këto helmime që kanë. Dhe këto gjithmonë kanë qenë prezent në furrat e unat bukës, pikrisht nga mosmbajtja e higjienës personale të stafit që shërben aty. Unë ju kisha bën apel, inspektorat sanitar, qoftë në rrafshin horizontal, komunal, qoftë kë vertikal i cili e kontrollohet përmes avukut, menaxhohet përmes avukut, që furrat e bukës të frekuentohen sa më shpesh që të jetë mundur. Sepse bukët dhe mëtutje shërbehen në tavolinat të mërmerta, të ftofta, ku rinë gjatë gjithë ditën të ekspozuara, dhe aty se cili që hinë o e prek me dorë njërën bukë, mos harrojmë, unë e një mi industrinë e millit, dhe nga pjesa e gatimit, deri në pjesën e konsumit, me dhjetra duar kalon në për bukën që ne hamë. Dhe ajo më nuk përpunohet, nasi të tila hamë.
por dora e fundit që e blejmë ne jemi të konsumatorit. Në momentin kur prodhohet dhe piqet buka, futet me ambalazhe plastike që janë të padezinfektuara ndoshta asnjëherë. Domthonë ambalazhet, shportat e marketeve duhet të dezinfektohen rregullisht. Ambalazhi që vije buka dhe pjekurina të ndryshme, qoftë plastikës, duhet të bëhet dezinfektimi i rregullt me klor. Është vërtetu se klori është helmi më i mirë sa i përket azhësimit të virusëve, sepse për pak sekonda azhason pështjellsin proteinik të virusit. Në momentin kur pështjellsi proteinik i virusit shkatërrohet nga kontakti me klorin, atëherë ngelet RNA-ja atjeve të macide nukleike të cilat vdesin, sepse ato nuk mund të jetojnë pa protein, se proteina mbrojnë pështjellsi i tyre siç ta marrë dhe profizer. Prandaj, ju kësha bo apel që inspektimet në industrit e millit, inspektimet në mulle, inspektimet të pemshitësit, këto e tani pikat kontaminuese ku ne mund të marrëm virusin për shkak të pakujdesit, apo për shkak të mos dezinfektimit, apo një dezinfektimi sa për syofaqe për të siguruar një letër për inspektoriat. Dezinfektimi në rastet të tila emergjente bëhet çdo ditë. Nuk është më valide ajo rregullorja që dezinfektimi vlen 6 muaj. Tani në vendet ku shitet ushqimi, dezinfektimi duhet të jetë ditor. Çdo ditë që mbyllet lokali dhe marketi, ai duhet të dezinfektohet. Çdo ditë ajo ark që ne shkojmë dhe e prekim gjithë me dorë, duhet të jetë dezinfektuar. Dhe këtu ju bëj apel inspektoratit qoftë komunal apo aty republikan, që t'jenë shumë kujdeshëm, po mbi gjitha t'jenë kujdesh në qytetarët, që ta dim që ky është një virus që e marrim ne vetë, po shem t'kujdeshëm në e fitë. Faleminderit, profesoresha, dhe një pytje e vogël e shkurt, orari ushqimit në këtë kohë pandemie, ka luan rol? Orari ushqimit luan rol në çdo lloj kohë, jo vetëm në kohë pandemie. Është shumë e rëndësishme që ne të përdorim 3 shujtat kryesore edhe 2 mes shujtat. Duke i ndarë në përqindje të kalorive, 20% të kalorive ditore të marim në mëngjes, 10% në mes shujtën e parë, 20% të kalorive ditore të marim në drek, 10% në mes shujtën e dytë dhe 20% kalorive ditore të marim në mbrëmja. Është shumë e rëndësishme që për post që t'i ndajmë kalorit ditore në këtë përqindje që unë tregova, duhet kemi shumë kujdes edhe në kombinimin e produkteve ushqimore, sepse në varësi të enzimave që çlirohen gjatë ditës në organizëm, duhet të dimë edhe t'i kombinojmë produktet ushqimore. Për shembull, në drek, enzimat nuk na lejojnë që të kombinojmë proteinat me karbohidratet. Jo pse ne nuk mund t'i kombinojmë ato, por ky lloj kombinimi na çon zakonisht në sëmundje të traktit gastrointestinal dhe kryesisht në kanceret e kolonit apo në kanceret e zorëve. Mëngjesi është ai që na toleron të kombinojmë të treja grupet e këtyre produkteve, dhe proteinat dhe karbohidratet edhe yndyrnat, ndërsa në drek duhet të kemi shumë kujdes. Mes shujtat sigurisht duhet jenë kryesisht fruta ose perime, dhe duhet kemi shumë kujdes në përdorimin e produkteve të freskta. Është e rëndësishme të ushqehemi me rregull çdo ditë, jo vetëm në kohë pandemie. Por të dim, thash edhe një herë profesorë, duhet të dim të ta ulim sasinë e kalorive. Në këtë periudhë duhet patjetër të ulim sasinë e kalorive, sepse s'kemi aktivitet fizik si në ditët e zakonshme. Faleminderit. Profesor Risa, dy pyetje të shkurta po ashtu. Pyetja e parë që ke rreth pse të njerëzit të virusi e jo tek organizmat e ngjashëm, temi gjenetik tjerë. Edhe më ndaj folëm shumë sot për toksinën e matjen e toksinës tek produktet ushqimore. Si është puna këtu te laboratorët e juve atë?
Profesor, faleminderit. Aja sa i përket pyetjes parë rreth virusit, pse virusi atakon qelizat e njerëzit, është shkaku kryesor që membrana qelizore e tyre ka natyrë proteinike. Dhe virusi, e thamë që mbështjellësi i virusit është natyrë proteinike. Në fakt, edhe materiali gjenetik tash pa marrë parasysh çfarë do virusi. Por në këtë rast, COVID virusi ka material gjenetik RNN dhe aja që është membrana receptore natyrë proteinike dhe ka hynë njërë të letë pa posë ndo një problem, sepse janë receptoret ata që e perceptojnë këtë pjesë. Aja që ka deshta të fokusuar ma shumë tek edhe tek pjesa e profesor Mërgimit, profesor Mofailit që bëbojnë thiri realisht për konsumimet e te për ta gjithë shka edhe në mikrobiologi. Ta kuptojmë që në aspektin mikrobiologjik, edhe lëkura jon, shkencëtarisht thuhet që 1 cm mban 100.000 mikrobe, numre, por tash është pyetja që ato mikrobe nuk janë totalisht patogjene, dhe nuk janë helme, ta që përse virusi vetë fjalla virus është helm, dhe aja që në këtë rast ne si mikrobiolog shka parashofim, ma mirë na e thojmi që një smundje ta parandalojmë se sa ta shërojmë. Edhe shërimi pikërisht jemi na këtu, ku bësënujmë me këtu këshilla dhe sugjerime që të bojmë. Ne, për shembull, në aspektin mikrobiologjik në laboratore, për me dashtë me izolu një mikroorganizm, fakt, ne e dim, duhet ta këshiqojmë se e mikroorganizmi cilat i ka parametrat fizik, kimik, dhe me thonë është qëshmerin, dhe me thonë spako për me hinë fazën testuse apo analizuset një mikrobi, ne pre e inkurbaroj e mbjellim thjesht në laboratorët tonë atë mikrobiologjisë atje që kemi, por edhe hymë edhe laboratorët e biologjisë molekulare që hymë rapid test apo edhe polimerozë reaction reaksion që kemi. Tërshë, krejt hymë kombinim një zingjiri tërë i kolegve tonë që në fakt të nëtojmë të izolujmë një kulturë bakteriale dhe të shufim. Por vetë organizmi junë është para qëtë një barirë mbrojtëse, para se e t'jemë. Dhe që cilat janë ato barirë, ato shenjat klinike në fakt që mund jepet. E dini që kur një trup i huj na futet në organet e mbrenç, më nësy, e ke bo gjëndrat e lutet me në herë të nëtoj lëtimin, pas taj veshit, dylli veshit a janë, me një herë lëngë, apo zgovrat e hundës, apo edhe lëkura e lënduar në tash këtë pjesë. Dere sa së është hinë në pjesën e mbrëndshme, kur vjen atëherë të reakcioni i imunitetit. Atëherë e dim që e janë ribozomet ato që prodhojnë antitrupa, apo proteina mbrojtëse që e luftojnë këtë reakcion. Por, para se gjitha, ne duke pas parasysh gjitha këto situata, ne dhe duhet të rekomandojmë si bazë parandaluse të një mikroorganizme, bakterial apo viral, çfarë do fosh me ta quajmë, është që duhet mungon shpesh kontaktet fizike. Kur them kontaktet fizike, sepse virusi COVID-19 si nuk po dihet ende se në çfarë pjese apo sa po qëndron, sepse ne themi që virus janë parazitë brenda qelizor, aktivizohen kur hyn brenda në qeliz dhe mënyra me parandalu mos më lënë me orë deri te një infeksion më i madh në përhapshmëri me kufizu lëvizjen. Në fakt që po është këshillë e mirë dhe po i zbatohem si gjithë qytetarët. Dhe aja që mbi gjitha e përmendë dhe profa Mofail, çështjen e dezinfektimit, të lokaleve, gjitha këto. Ne po mundohem të reduktojmë numrin e mikroorganizma në këtë situatë, sepse në qofë se e kalëm flurën me nërmolet mikrobiole, atëherë këto mikroorganizma dhe mësë do të me shvenzu materje të ushqyse të vetë organizmi të unë, gjithë që organizmi ju ndështë ato materje mund me zhvillu në bërë një aktivitet tjetër të rritjes nërmolet të qeliza. Dhe aja që ka përmendet e shushmeria, tash në qëfë se neve kemi të futur një mikroorganizm brenda, na dhe në laboratorët testujmë materjet dhe cilat i shpenzën një mikrob, dhe në qëfë se është fut brenda, e kemi ushqimin e edop, atëherë organizmi ju në luftën ta këtë fokusin e ko me luftu atë organizm, ju me zhvillu metabolizmi normal, dhe kret kjo ndodhë në ndryshimin apo prishen që e qëmë ne të involvimit materialit genetik. Thashtë që virusi apo bakterie dhe zonë involvuhet në kodër të materialit genetik që është në bërthoma dënëja të shumica e qelizav, dhe tash kjo shkaktën ndrim në strukturën dhe zhvillim ju normal të vetë qelizën. Por aje që ne e kemi fokus... Falemderit, profesor. Po, falemderit. Vazhda, po, përfëndohet.
Po ajo që thamë e kemi fokusin ne, e kemi që qëllimin se si tregojmë cilat janë fazat që me parandalu, thamë që edhe në pjesën eksperimentale të laboratorët në fushën e mikrobiologjisë ushqimore që kemi në kadër fakultetit, apo edhe mikrobiologjisë humane që është në kadër fakultetit, apo edhe institutit e biologjisë molekulare, laboratorët e biologjisë molekulare, po tentojmë që të analizojmë edhe shofim se cilat janë njërat e më të sigurta që të kemi një shëndet apo një rekomendim më të plot. Faleminderit. Faleminderit profesor, faleminderit gjithë profesorët. Ua, kam kalu shumë mirë. Dhe besoj jam kënaqur. Profesor, profesorët mund. Tash keni qenë të mirë, saçi po mbillet me studiu. Te ju, do të sit pa do të regjistrohet tek pjesa ushqimit. Desha të lutem profesorët mund, desha të shtoj dhe diçka për sasinë e kalorive ditore. Duhet kemi parasysh që ndryshon me grup mosha. Kur kaloj moshën 35 vjeçare, sepse metabolizmi deri në moshën 35 vjeçare është shumë aktiv, duhet nga mosha 35 vjeçare deri në moshën 55 vjeçare t'i ulim 5% për çdo 10 vjet sasinë e kalorive ditore. Mbi moshën 55 vjeçare duhet i ulim 8% deri në moshën 75 vjeçare çdo 10 vjet dhe mbi moshën 75 vjeçare pastaj duhet i ulim 10%. Pra, të treja grup moshat, që themi ne mosha e parë, dytë dhe e tretë, apo nuk duhet të marrin sasi të njëjta. Duke kaluar mosha, duke u rritur, duhet ta ulim nivelin e kalorive ditore. Pjesa ushtrime fizike, ose lidhëm profesoresh këtë pjesën e redukimit të ushqimit ose të kalorive, si që përmendët më ndaj në relacion me ushtrimet fizike, a keni ndonjë rekomandim shkurt? Është shumë e rëndësishme aktiviteti fizik, edhe pse në këto kushte të cilat jemi, momentalisht e kemi pak të pamundur aktivitetin fizik, por se cilin nga ne do me thënë është mund në kushte shtëpiake të bëj aktivitet fizik të moderuar, sepse nuk mundemi të kryejm aktivitetet fizike që janë të fuqishme apo që duan energji. Për sa i përket grup moshave 3 deri në 6 vjeç duhet të merren 60 minuta me një aktivitet fizik mesatar në kushtet e shtëpisë. Grup moshat 6 deri në 18 vjeç sigurisht edhe këto duhet të merren 60 minuta çdo ditë me një aktivitet mesatar që mund jetë aerobi ose ushtrime do thëmë që mund të kryojnë në kushtet e shtëpisë. Mosha 18 deri në 16, më falni, deri në 65 vjeç duhet të kryejnë 30 minuta aktivitet fizik të moderuar çdo ditë gjatë javës. Është të gjitha studimet kanë treguar që aktivitetet fizike dhe moshat mbi 65 vjeç sigurisht të njëjtin aktivitet fizik kanë treguar që aktivitetet fizike, sidomos në sëmundjet kronike, që janë sëmundjet kardiovaskulare, apo sëmundjet e diabetit, apo sëmundjet e kancerit, ku lidhemi këtu me kancerin e gjirit, apo me kancerin e zorës së trashë, apo kancerin e kolonit, tregojnë që kanë një përmirësim shumë të madhë. Ma dje për kancerin e gjirit ka studime që kanë treguar që janë bërë krahasime midis femrave që kryejnë çdo ditë 30 minuta aktivitet fizik me ato që nuk kryej, është për 50% dallimi i atakimit nga kanceri i gjirit. Plus, një efekt shumë të mirë në këtë kohë pandemie, ka sepse gjatë aktivitetit fizik shlirohet hormoni i endorfinës, që është një hormon që na ndihmon në menaxhimin e stresit. Prandaj kisha rekomanduar në kushtet të shtëpisë, për aq sa ju lejojnë hapësirat familjare, të merren me aktivitete të vogla fizike të gjitha grup moshat pa përjashtim. A mundon më ndarrir pak profesorë se mundën për fund? Apo të qëmë? Jemi nga fundi tash, kështu që, po, urna vetëm shkurtimisht. Ata që përmendën edhe kolegët, profesori Hizer me Glantini, lidhje në ushqimit me mikroorganizmin, pra ky virus e atakon organizmin ton, mirë po ne edhe nëse keq ushqehemi, dhe pastaj marim edhe një mikroorganizm tjetër në përmjet ushqimeve, atër organizmi jone ka shumë vështirë të përballoj, do më thonë, dy sulme të njëjtën kohë. Për këtë arsye, edhe mjekët edhe organizatat e ndryshme shëndetësore, edhe statistika tregojnë se personat e cilët vuajnë nga smundje edhe tjera, pra kronike,
ata janë më të rrezikuar dhe çojnë deri te humbja e jetës për ata. Mirë, po disa pyetje unë kisha dashur, disa statistika shumë shkurta, edhe në të kohë të vlenë si pyetje për me hap shtigje të reja diskutimit në të ardhmen në këtë fushë, sepse ne sot që po flasim, gjendja nuk është alarmante siç e cek edhe profesori Mufail, mirë po edhe jo premtuese. Sepse në botë sot ne që po flasim rreth mbi 1 milion njerëz janë të infektuar, 55.000 të vdekur, rreth 3 miliard njerëz janë të izoluar pra në gjithë globin. Vetëm Shtetet e Bashkuara në ditët e fundit është raportuar që për 2 javë kanë humbur vendin e punës mbi 10 milion njerëz. Ndërsa ne në Kosovë këto nuk i kemi këto statistika. Por më tepër, për me ul ankthin dhe panikun tek qytetarët, nuk mjafton vetëm t'i rekomandojmë ne konsumimin e ushqimeve të shëndetshme. Mirë, po duhet institucionet tona, përfshin edhe neve profesional, institucionet profesionale, t'i njoftojmë qytetarët mbi gjendjen tonë financiare, pra shtetërore, dhe mbi rezervat që i kemi ne si shtet për mu ballafaquar në situata të vështira. Sepse edhe vetë teknologjia ushqimore, zhvillimet, fillet e saj e ka, po edhe misione ka, me furnizu pikrish konsumatorët, jo vetëm kohë të moderne, por edhe në kohë të vështira, si që janë situatat të ndryshme, fatkeqësit natyrore, luftrat, edhe në këto ditët e sotit si që është pandemija. Andaj, unë e lusë u bëtën që shprehemi gatë që mënyrë vullnetare mi ndimu qoftë institucionit tuaj, në përmjet tuaj institucionit shtetërore, pra bashkë me kolegët tjerë, në mënyrë vullnetare me shërby me luajt rolin e inspektorit ushqimor këto ditë derisa të kalojmë nga kjo situatë. Faleminderit shumë për këtë konferencë, ka qenë shumë e çmueshme. Unë të falenderoj shumë, natyrisht ne jemi gjithë UBT, do të thënë edhe ti je pjesë UBT. Edhe në këtë konvestim gjithë studentë stafi e bëjnë UBT në bashku, kështu që ideja është edhe ne të vazhdojmë, po ti e përmendë një rast ose një element të rëndësishëm që është në fakt bashkëpunimi në këtë fazë e elementi bashkëpunimit mes institucioneve temi intelektuale, akademike, profesionale, qeverisjes, industrisë është i rëndësishëm. Ne si UBT jemi mundu të jemi proaktiv në këtë pikë. Ju e dini, dje kemi sjell disa mostra për testimet shpejta, në mënyrë që të ndihmojmë shpërndarjen e mostrimit në më afër qytetarëve dhe ata të kenë mundësi të parandalohen, të identifikohen më herët e kështu me radhë. Po mundohemi edhe të ofrojmë kështu shërbime edhe informacione dhe këshilla, po edhe veprime tjera që kanë bënë qoftë me krimin e prodhimin e maskave apo elementeve shtesëcat në një farë mënyrë ndihmojnë popullat. Po unë kisha pas qef një ose dy propozime, vetëm kështu si propozime, që ose mendoni çka ka ende hapësirë të bashkëpunimit institucional, ndër institucional në Kosovë, në mënyrë që ne të jemi sa më të bashkuar, sa më kooperativ, sepse vetë që njëri prej elementeve të rëndësishme në këtë kohë është shpërndarja e informacioneve, është besueshmëria e njëri tjetrit për krahje të njëri tjetrit, në mënyrë që ne si komunitet ta minimizojmë sa më shumë rrezikun edhe ta kalojmë sa më lehtë këtë periudhë. Prandaj kisha të pas dëshirë për profesoreshës me radhë të nëse keni një propozim ose ide se çka mund të bëj UBT-ja më shumë, po se që është në tema që përmenë, dhe çka ka hala ende hapësirë që ju mendoni që nuk po përdorën potencialet mjaftueshëm në Kosovë e që kishin pas mundësi të përdorën. Profesoresh, keni një ide, propozim? Po, unë mendoj që në këtë fushën e promovimit për mënyrën e të ushqyerit, ndoshta do ishte mirë që të dalim edhe me dieta specifike, ose të hartojmë, ne kemi mundësi dhe kemi student shumë të mirë në UBT, që kam përgatitur dieta shumë të mira, dhe mund të dalim me një dietë specifike, një javore, që mund të hartojmë, për mënyrën e të ushqyerit gjatë kohës së pandemisë. Ide shumë e mirë, ndaj që kishme qenë shumë mbështetëse për këtë kohë një orientim. Unë mendoj që kontingenti i vitit të tretë që janë si vjet janë të aftë ta bëjnë këtë gjë. Kam punuar shumë mirë në këtë aspekt. Faleminderit, profesor. Profesor Mufail? Po, çka kisha mështuar? Për mua, UBT-ja në këtë krizë të pandemisë ka qenë realisht surpriza më e madhe se si nuk ka pushu fare as një minutë. Dhe me të thonë drejtën, ditën e parë,
kur kam marr informacion që të bëhet mësimi online, kam thonë po çfarë, pa çka janë këta, çka nuk presin pak në një javë se na do dalim nga kriza. Megjithatë, keni bëni punë një strategji të mirë, shumë të mëshme, dhe unë besoj që ky model i bashkëpunimit, i bërjes stok secili në pjesën e karantinës së vet, por me një mendje që të godasim një pikë e cila në ka kaplu gjithve si që është kjo infekcion. Unë besoj që se përket teknologjisë ushqimit, na jo që kemi studentat mirë, po kemi studentat excellent që i ka Kosova, s'ka studentat më të mirë në Kosova. Vitit 3 dhe masterit janë gjithë që mund të bojnë punën e ndonjë asistenti e mos të tëmë për punën e inspektorit e po se cili pas të problem. Konsultimi i profesionalistëve sa e përket cilësisë, sigurisë ushqimore, recetave, sipas komuniteteve, qofsh ato dietale për diabet e kështu me radhë, është mirë që ne të kemi treza më shpeshta. E mbi të gjitha, unë pikën më të dobët e kam në përgjithësi në Kosovë, që laboratorët duhet të jenë më funksional dhe më të shfrytëzueshëm. Se edhe ato mundësi që kemi, nuk jemi në nivel që laboratori na pret, po disa herë edhe vetë laboratori nuk është i kompletuar. Kështu që këtë pjesën e ushtrimeve laboratorike, jo vetëm për nevoja studentëve, po për nevojat prodhimtarisë ushqimore komplet në tregun e Kosovës, ti bëhen dhe shkojnë për mes UBT, sepse ka një ekip të mirë, ka një staf të mrekullueshëm, ka studentë të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit, profesor Megin. Po, unë mendoj që ndimesa më madhe që ne mund të bëjmë si UBT është kjo sot që e bëjmë, pra duke dhe në këshilla dhe sugjerime të jashtëzakonshme për qytetarët, e që unë po mendoj që këto sugjerime tona në fund do të shërbejnë edhe si rekomandime edhe përfundime për gjendjen aktuale deri sotit. Mirë po, një çështje, edhe pse nuk jam i thirrur shumë në këtë çfarë do të them, mi po besoj që profesoresha Eglantin do të në ndihmoj këtu. Unë mendoj që krahas testeve që po bëhen për këtë lloj të virusit, pra shkenca mjekësia duhet të bëjë edhe teste pra imunologjike për mi vërtetu antitrupat në personat caktuar, e sidomos tek industrit prodhuese, në veçanti ato të prodhimit të ushqimit, në mënyrë që në bazë këtyre testeve të përcaktohet se cilët njerëz janë domthonë të fuqishëm dhe sistemi i tyre imunitar i përballon këtij lloji infeksioni, në mënyrë që ata të punojnë nëpër industri të ushqimit. Se në rast të kundër, pra nëse kështu vazhdon ky izolim e ne nuk e dim se deri sa mund të zgjat, atëherë unë mendoj se shumë shpejt sistemi ynë i furnizimit të ushqimit dhe financiar do të bije domthonë në gjendje shumë të rëndë. E këta nuk e dëshiroj. Andaj unë sugjeroj institucionet që me bashkëpunu me organizata, qofshin ato private si që jemi ne UBT-ja apo publike, që të hartojnë një plan të përbashkët se si me parandalu këtë problematik dhe cilat janë ato udhëzimet që ne i rekomandojmë qoftë industrit, qoftë agjencitë ndryshme, për me të kalu situatën, sepse me sa po ndjoj unë, shumë shpet bota nëse vazhdon e zgjat, dhe këtu nuk duhet bëj panik tek qytetarët, por e jap një mendim, një opinion timin të lirë, nëse vazhdon kështu kjo pandemi dhe kjo paqartësi në krahas kësaj pandemie, unë besoj se shumë shpet ne do të balafaqohemi me një patriotizëm ushqimor, ku se cili vend do të izolohet, do t'i blokoj rezervat e veta shtetërore dhe ne Kosova, unë besoj se nuk qëndrojmë mirë në këtë aspekt. Andaj e lusë në përmjet e kësaj konference të gjithë ata që më ndojnë dhe ndihem përgjegjës dhe më ndojnë se kanë potencial me kontribu në zgjidhjen e këti problemi, të kërkojmë bashkëpunim dhe institucionat, si që përmendet ju profesor, në mënyrë që të marim edhe hapa tona, qofshin ato dhe dëgudzimshme, për më përbalu me këtë pandemi. Faleminderit dhe shumë faleminderit. Profesor Rizer? Po, profesor, aje që mendoj është e kuës edhe urgjente, bashkëpunimi i institucioneve dhe thirrja njerëzve kompetent dhe intelektual, për shembull, të bëzëm nga stafi i UBT-s,
e dim që do të këtë dimaj ke shumë kohës, aje që ka do tjetë imediate në këto momente, është bashkimit gjitha forcave. E përmenden kolegë, da tjenë përmenden ekselencën e studentëve në fakt, por edhe pjesëve stafit akademik që ekzistojnë në BT dhe infrastruktura laboratorike që është, mendoj që është e domosdoshme sepse në qëfë se flasin për student e shkencave të ushqimit konkretisht, ata janë gjendje që të bojnë stresha mikrobiologike, po marë për asysh në qëfar dhe si dohote, apo në qdo fazë, por edhe ata në shëndetin publik e kemi edhe tek pjesa e farmacisë që mund me hyjë deri në modifikimet të barnave dhe me bojnë, me involvu diçka. Kretë që ka në mbetet, dhe që ka i mbetet institucioneve që nga këtu ju bëjë thirë që të thirën trurin e intelektualve, të shfrytëzojnë kapacitetet e njerëzve intelektual që kanë përvoja tyra laboratorike të mësë lidhë dhe mësë mbetën vetëm një institucion, po të gjenove ma shumë të morim përvoja se cilit, sepse kjo është aje që na del edhe na ndihmon shumë e kalu këtë sfidë. Faleminderit shumë për propozimet, ju falenderoj shumë për kontributin që keni dhënë në këtë konferencë. Natyrisht bashkë me përkrahjen e kolegëve tjerë që nuk janë vizibël ose të pashëm në këtë moment, po që na ndihmojnë në Pravaskin, ne do të bëjmë edhe përmbledhje dhe konkluzionet të konferencës, do t'i publikojmë ato edhe në formë shkrume, edhe në formë të temi vizuale në mediat e ndryshme. Natyrisht një falenderim i veçantë ju shkon edhe grupit medjave, radios, të UBT-s, televizionit, edhe gjithë palëve tjera që datë kanë kontribuat dhe po kontribuojnë. Po shihet që teknologjia është ka zhvillohet, është një faktor shumë i madh influencues gjitha orët e jetës, po edhe po na mund, do thotë ne mund ta shfrytëzojmë pozitivisht teknologjinë, mos ta konsiderojmë si vetëm si element negativ, po themi redukim vendeve të punës apo tjera, përkundërse është një që mund të fitosë gjithë fokusi e organizimi televizive dhe konferences po bëhet në formë të tillë të mundshme që ne të bashkohemi edhe të kemi mundësi të komunikojmë dhe mos ta ndërprim punën, të harrojmë shëndetin, të harrojmë distancën edhe të bëjmë parandalime. Me siguri, unë i 2-3 tema dolën shumë të mira në bazë bisedës ju, mendoj që një temë e rëndësishme në ditët e ardhshme është edhe kapacitetet prodhuese dhe furnizimi me ushqim në Kosovë dhe mënyra se si të harmonizohet zinxhiri furnizimit në masën e Kosovës, ndoshta edhe pjesa e prodhimit, sidomos tash kur fillon sezona e re e prodhimit, si strategjikisht në themin në një afat shkurt të reagojmë dhe çka mund të nxjerrim në kohë të shkurt. Po ashtu ishte elementi dhe i sportit, mendoj që edhe kolegët nga sporti dhe nga pjesa tjetër e farmacisë mund të japin kontribute tjera në aspektin analizë. Ndoj do të kemi konferenca dhe forume të radhës dhe besoj të takon me përsëri. Unë i falenderoj shumë, edhe në zërish i falenderoj krejtë ndëgjuesit, shikuesit, studentët, stafin për një qasje proaktive në këtë rast. Faleminderit e mirë pashë. Faleminderit. Shëndet deri atëherë ku të shifemi se ne kemi vendin në bankat shkollore. Faleminderit, natyrisht dhe vërëj gjithëve shëndetë dhe edhe të jemi të jesë që të kalemi së malet. Andeshnet për ju dhe për familje të ju e për gjithë. Faleminderit ju. Faleminderit ju dhe miru pafshë. Juridik, politik, agrikultur, bioteknologji, muzik, art. Të gjitha janë në UBT. Fakulteti i mirë ndikon në të ardhmen tonë. Të bëhemi inovator, të bëhemi lider. Çfarë dua të studioj? Çfarë dua të punoj? Mjekësia mund shpëtoj miliona jetë e të parandaloj shumë sëmundje. Kon jaft inxhinier? A kemi nevojë për më shumë? Ta që dëshirojnë që kenë sukses në karrierë, ne jemi këtu për ju. Dizajni mirë dallohet. Dizajni mirë është ai që duket mirë dhe funksionon. Buta nuk ka qenë kurrë më komplekse. Virtual reality është ardhmja në edukim. Nëse studioni në UBT do të gjeni punë. Diplomat tona njihen brenda dhe jashtë vendit. Studio dhe puno për të mirën tënde dhe të vendit. Studio në UBT.